Shumë faleminderit që për interesin që tregoni, qoftë ata që punojnë në sektor, qoftë ata që janë partnerë dhe sidomos një falënderim medias dhe si takimi i parë i këtij viti edhe vit të mbar për të gjithë. Kemi tre sektor që do t'i ndajmë sot publikisht me të interesuarit por edhe me mediat. Mjedisin dhe turizmin përsa i përket Ministrisë së Turizmit dhe të Mjedisit dhe pasaj do t'ja lë fjallën kolegës time Elvës për kulturën. Tani si zysh jam unë do të flasën këm se kam si më kolaj për t'i shpjeguar. Arritjet e vitit 2022 ishte një vit i mbushur me sfida, por edhe një vit që në mënyrë shumë qartë, duke qenë le të themi viti i parë i mandatit të tretë të kësaj qeverie, përcaktoi që mjedisi dhe turizmi janë dy sektor prioritar. Jo më kot dua ta filloj nga zonat e mbrojtura, sepse shpeshherë flasim për zonat e mbrojtura vetëm kur ka probleme, por ndërkohë nuk është ende një koncept të cilin e kemi integruar dhe përvetësuar si shoqëri, si një ndër asetet pasurit më të rëndësishme që kemi. Praktikisht ishte viti 2022 që shënoi zgjerimin e zonave të mbrojtura në gjithë territorin e Shqipërisë nga 17.5% në 21% pas një periudhe 2 vjeçare të studimit të gjithë territorit, i cili që nga vitet, pensi viteve 80, nuk ishte njohur një përditësim të territorit mbas gjithë ndryshimeve dhe mbas gjithë ndërhyrjeve të liqme, të paliqme që ka njohur tranzicioni, ku territori ka pësuar ndryshimet të ndjeshme. Dhe me synim mbrojtjen e zonave natyrore, mbrojtjen e pasurive natyrore që nga lumejnët, pyjet, malet, lagunat, u bë një përditësim duke rritur me 21.3% si përfaqen e zonës të mbrojtur, me një angazhim edhe ndërkombëtar që ka të bëjë me angazhimet për konventat e biodiversitetit për të shkuar në atë që u shënua dhe si angazhim botëror në 30% të zonave të territorit në vitin 2030. Sfidë shumë e madhe për një vend kaq të vogël si Shqipëria. Ishte pikërisht ky moment që shënoi krijimin e disa parqeve të reja natyrore dhe kombëtare, siç ishte Parku Natyror i Luginës së Lumit Vjosës, që tashmë një lloj le të themi ylli ndërkombëtar natyror në skenën europiane dhe më gjërë, krijimi i parkut kombëtar Alpet e Shqipërisë, duke dyfishuar sipërfaqen e copëzave zona të mbrojtura në veri të Shqipërisë, nga Valbona bashkohet lumi i Gashit me Thethin, krijimi i parkut natyror Syri i Kaltër, ishim suar ta dëgjonim Syrin e Kaltër vetëm ndërkohë që ishte vetëm monumenti i natyrës, që është thjesht ai pjesa e ujit, tashmë jemi në një sipërfaqe mbi 290 hektar, të cilët përfshin një territor shumë më të gjerë. Krijimi i parkut natyror të Munellës është një park kryesisht i ri që përfshin një zonë të rrezikuar për sa i përket erozionit dhe dëmtimit të pyjeve dhe tashmë e kemi në qendër vëmendjes. Krijimi i parkut natyror Porto Palermo, një park natyror detar duke u shtuar atit të Karaburun Sazanit. Ajo që është interesante është që ka një rritje të interesit për publikun fal promovimit të bërë dhe të kujdesit të gjithë specialistëve të Agjencisë së Zonave të Mbrojtura në territor. Kjo ka shtuar vizitorë dhe 4.6 milion vizitorë në zonat e mbrojtura janë shënuar në vitin 2022. Ndërkohë, kur flasim për zonat mbrojtura, nuk mjafton thjesht të vëmë kufit, nuk mjafton thjesht të përmendim, por sidomos ato nuk mund të mbrohen, por dhe njëkohësisht të sigurohet zhvillimi i qëndrueshëm i tyre pa planet e menaxhimit. Një pjesë e mirë e planeve të menaxhimit ishin skaduar, dhe më thënë nuk ishin më të vlefshme, ose ndërkohë ende nuk ishin pajisur me të tila. Vetë agjencia e zonave të mbrojtura është një agjenci relativisht e re e krijuar në vitin 2016, dhe është momentin në këtë rishikim për të ecur përpara me planet e menaxhimit, që janë një instrument shumë i rëndësishëm, jo thjesht për të mbrojtur, për të kontrolluar territorin, për ta përfshirë komunitetin dhe për ta bërë pjesë të mbrojtjes dhe të kësaj ndërgjegjeje sociale, por edhe për t'i dhënë mundësi biznesit, sidomos biznesit agroturistik, biznesit ekonomisë së pyjeve, të zhvillojnë potencialet e tyre. Pra zonë e mbrojtur nuk do të thotë zonë që nuk preket, do të thotë
zonë që mbrohet në mënyrë të kontroluar dhe me në mënyrë të qëndrushme. Për këtë shërben instrumente të tillë planifikimi, siç është plani i menaxhimit dhe më tej vazhdojmë me plotësimin e zonave të mbrojtura bregdetare me planet e detajuara ose ato që quhen PDZRK në gjuhën teknike, planet e detajuara, sepse shpesh në zonat bregdetare kemi një kombinim midis zonave me zhvillim strategjik turistik, zonave të mbrojtura. Nuk është e pamundur dhe njëherë të bëhet zhvillimi, e rëndësishme është të përdoren instrumentet ligjor të kontroluar dhe parashikus, si që janë këto dy element të parë. Vim si vjet me një tjetër projekt, të cilin në vitin 2022 i hartuam gjithë projekt zbatimin, rikualifikimi i një tjetër parku natyror, që është Ekopark Ulza, ku përfshihet dhe liçeni Ulzës, por në cilin do të përfshihet dhe trashëgimia industriale, është konkretisht fjala për digën e hidrocentralit të Ulzës dhe Shkopetit, që janë tashmë pjesë e peizazhit natyror, por edhe e peizazhit kulturor nga pikpamja e trashëgimisë të asaj zone. Ekopark Ulza është gati për tu investuar zbatimin në vitin 2023. Një tjetër rikualifikimi i parkut natyror Tushe Mish Drilon ka filluar në vitin 2022. Është një bashkëpunim i rëndësishëm me Bashkinë e Pogradecit dhe një ndër partnerët tan strategjik që është Fondacioni Shqiptar Amerikan për Zhvillim. Rikualifikimi në monumentit të natyrës të ujrave termale të Bënjës është gjithashtu një tjetër prioritet për vitin 2023. Të treja këto rikualifikime janë projekte në zbatim që investohen brenda vitit 2023 dhe mbarojnë. Sistemi biletarive elektronike në zonat e mbrojtura është një tjetër element. Në vitin 2022 u realizua pajisja në mënyrë të kontrolluar nga brenda Ministrisë Turizmit dhe Mjedisit në Kunë Vajin, në Parkun Kombëtar të Dajtit, në Parkun Natyror të Syrit Kaltër, ku praktikisht jo vetëm është transparencë në menaxhimin e të ardhurave, por është edhe një mënyrë për të kontrolluar dhe për të planifikuar, sepse zonat e mbrojtura vërtet janë pasuri që duhen vizituar, por këto vizita duhet jenë dhe të kontrolluara, siç kemi përpjekur të bëjmë si vjet me Syrin e Kaltër për të mos e dëmtuar atë. Do kemi gati sistemin për në Parkun Kombëtar të Divjakës, që ngriti një stuhi në gotë në mënyrë të panevojshme, por edhe një herë është të sigurosh zhvillimin e qëndrushëm, mbrojtjen e qëndrushme të parqeve natyrore, po nga ana tjetër dhe të ndërgjegjësohen vizitorët, publiku, komuniteti, se është e rëndësishme që të gjithë duhet të kontribuojmë. Njësoj siç veprojmë që paguajmë biletat kur shkojmë teatr në një park arkeologjik, në kinema e kështu me radhë. Vjosa parkomtar ishte kryefjala e vitit 2022, por është domos kryefjala e vitit 2023. Kjo është arsyeja pse Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ka vendosur që vitin 2023 ta quaj vitin e vjosës. Në fakt, mbarojmë një proces, fazën e parë të një bashkëpunimi shumë të suksesshëm me një organizatë shumë të madhe amerikane, por njëkohësisht e njohur botërisht për aktivizmin në mbrojtje të natyrës, që është Patagonia, me cilën në shkruan vitin e kaluar marveshjen, ka mbaruar gjithë studimi i fizibilitetit të luginës të vjosës, të degve të saj, Bënçën, Shushicën dhe Lumindrinos. I gjithë ky pellg dhe luginat e këtyre lumenjve do të jenë pjesë e asaj që e kemi quajtur Parku Kombëtar i Vjosës, procedura ligjore për cilin sapo ka filluar dhe që brenda këtij viti do të shpallet me statusin më të lartë të mbrojtjes, duke e kthyer kështu në një pasaport të Shqipërisë në fushën e mbrojtjes së natyrës në të gjithë botën. Në vjetor të vitit kaluar, në samitin e biodiversitetit në Kanada, Shqipëria mori certifikatën e plotësimit të gjitha standardeve nga organizata botërore që është Unioni Ndërkombëtar për Ruajtjen e Natyrës, për plotësimin e gjitha standardeve ndërkombëtare në këtë proces, dhe shpallja e vjosës do të ndodhi shpallja e një lumi të egër parkombëtar, i pari i këtij lloji në Europë, edhe sepse është i vetmi lum i egër ende në format e tij natyrore siç e ka bërë natyra apo Zoti në Europë. Kjo e bën atë shumë zonë interesante, e promovon dhe nuk është fjala thjesht për promovimin e vjosës, është fjala për promovimin e gati 1/3 së Shqipërisë, po të kemi parasysh që mbi 8 bashki janë pjesë e pellgut të lumit të vjosës, që nga Gjirokastra, Dropulli, Libova, Kërcyra, Përmeti, Tepelena, Memalijaj, Malakastra, por edhe Fjeri e Selenica në qarkun e Vlorës. Për këtë, kemi nisur dhe një bashkëpunim me Greqinë,
për të shkuar dhe një hap më tutje. Për të shkuar në shpalljen e një parku ndërkufitar, për arsyen se 70 kilometrat e para të këtij lumi ndodhen në Greqi, burojnë nga mali i Pindit, ka filluar tashmë puna me grupin e përbashkët për të dhënë një tjetër model vërtet ekzemplar që bën krenar në radhë parë gjithë njerëzit që banojnë në atë ekosistem, sepse do të jetë një pasuri jashtëzakonshme, por edhe mundësi për projekte zhvillimi për komunitetet për të nxitur agroturizmin, ekoturizmin, turizmin e aventurës. Është në fakt arsyeja pse e kemi quajtur vitin 2023 vitin e vjosës. Dua të theksoj një aspekt tjetër, është Ministri e Mjedisit. Nga njerë me ndohet se çdo gjë që ndodh në mjedis e bën ose nuk e bën ministria. Në fakt është një ministri politik bërse, që përcakton standardet dhe monitoron zbatimin e tyre. Kjo është arsyeja pse ishte kjo ministri që drejtoj në vitin e kaluar, pun në fakt që filloj që në nëntor të 2021-shit, planin kombëtar të pastrimit në koordinim me prefekturat dhe bashkitë. Është plan i cili vazhdon sot e kësaj dite. Ka nisur në 1 nëntor të vitit 2021, vazhdon çdo ditë sepse në fakt po lajm hesapet, nëse duam të shprehemi kështu, me kusuret e 30 viteve tranzicion, ku shpërbërja e territorit, lëvizje demografike dhe sidomos reforma administrative nga 300 e ca komuna e reduktuar në 61 bashki, krijoi problemet e veta duke na lënë pas hotspot-e shumë problematike, por edhe duke na treguar se sa të thellë kemi problemin e qasjes sonë me natyrën dhe se në radhë parë çështja e pastrimit nuk është thjesht vendim administrativ, nuk është vetëm problem financiar, është sidomos transformim i 10 cm që ne kemi në kokën tonë për të ndryshuar sjelljen tonë në raport me mjedisin, natyrën, tokën, pronat e përbashkëta, ambientin kolektiv. 500 milion lek grant të dedikuar menaxhimit integruar të mbetjeve ju shpërndan bashkive vitin e kaluar, të cilat siguronin atë që quhet zinxhiri i menaxhimit integruar të mbetjeve, domethënë nga koshi deri në pikën fundore, duke filluar nga Shkodra deri në Kavaj, Durrës e Merav, 1891 hotspote dhe 126.000 ton mbetje janë pastruar nga territoret të cilat në mënyrë, do thoja, kriminale janë përdorur si vend depozitime për hedhje, duke filluar parqet natyrore, prejnt, pyet, vendin prapa pallatit, periferinë e qytetit e kështu me radhë. Mbi 58.000 njerëz janë angazhuar në nivel rajonal nga të gjitha bashkitë, por edhe nga administratat rajonale, përfshiktu dhe vullnetarët e shumë që janë bashkuar këtij planit pastrimit kombëtar që do të vazhdojmë me të njëjtën këmbëngulje në këtë vit që jemi. Dhe ajo që është interesante, që ky ndërgjegjësim u përkthye në mënyrën se si e buxhetuan bashkitë vitin 2022, zërin e mbetjeve, praktikisht 10 milion euro më shumë se sa viti 2021. Agjencia Kombëtare e Mjedisit, si një nga agjencitë më të rëndësishme të Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, ka qenë në krye të një procesi që ministria e nisi në vitin 2021 si një premtim të qeverisë që në ditën e parë që prezantuan programin e qeverisë në parlament për të për t'u lënë trashëgim fëmijëve një Shqipëri pa qese plastike një përdorimsh. Është një iniciativë globale dhe ajo që është interesante është që nga të gjithë sondazhet në të gjithë fushatën që ne kemi bërë për këtë ndërgjegjësim mbasi hyri në fuqi në 1 qershor ndryshimi ligjor që kryen, 98% e qytetarëve e mbështesin këtë ligj, që është një sinjal shumë i mirë. Ta mbështesësh dhe ta besosh është një gjë, ta zbatosh është një gjë tjetër dhe po ta shikojmë diferencat në përqindje, 18% më shumë e qytetarëve e rritën përdorimin e çantave shumë përdorimshe, sidomos në 3 muajt e parë, po e ndjekim me këmbëngulje sepse vazhdon mbeten problemi ato që quhen tregjet e lira, ku shërbehet nga individ dhe jo nga rjete, dyqanesh apo supermerkate, të cilët tashmë kanë reflektuar atë që skandalohet me ligj. Kjo sigurisht nuk e ndalon Agjencinë Kombëtare të Mjedisit në bashkëpunim me doganat për të ndaluar importin dhe në bashkëpunim me inspektoriatin e tregut, për të kontrolluar dhe praktikisht gjithë pjesa e fushatës për të informuar bizneset, për të informuar qytetarët, është shoqëruar me kontrole dhe gjobëvënje ndëshkime, qoftë atyre që prodhojnë, janë gjobitur dy biznese prodhuese të qeze plastike, nga 25 prodhues të tillë që kanë qenë vërtet bashkëpunëtor
pa ata nuk mund të bëj. Janë zhvilluar më shumë se 76 procedura inspektimi në këto 6 muajt e 2 të 2022-shit, por e rëndësishme është që pikërisht për të si thua, parandaluar çdo shkarje nga ligji në grupe individësh apo në tregjet bashkiake të fruta perimeve, është ngritur një task force e dedikuar me urdhër të kryeministrit që është në terren gjatë në gjithë territorin, edhe për edukim, edhe për ndërgjegjësim, edhe kontroll, por sidomos edhe për ndëshkim. Ndërkohë, një tjetër aspekt i rëndësishëm dhe angazhim ka qenë kontrolli i cilësisë së ujërave larse që në fakt base nuk kemi të gjithë shumë të ndërgjegjshëm, por është edhe ky një sektor në cilin mungesa e bashkëpunimit midis sektorit privat, midis qytetarëve, midis bashkive dhe qeverisë qendrore do sillte problematika. Ajo që është e rëndësishme është, duke u referuar raportit të fundit të Agjencisë Europiane të Mjedisit, krahasuar me vitin 2015, ku 40% e ujërave larës konsideroheshin problematik, kontrolli i fundit në vitin 2022, vetëm 6% e ujërave larës, e kam fjalën këtu për plazhet kryesisht, mbetet ende problematik. Qëllimi është të shkojmë në zero dhe të avancojmë me një procedurë tjetër që është flamuri blu për plazhet, që është një simbol ndërkombëtar dhe që na ngre reputacionin dhe i shërben promovimit të turizmit në Shqipëri për sa i përket bregdetit. Agjencia Kombëtare e Mjedisit ka qenë gjatë gjithë sezonit në territor, duke kontrolluar jo vetëm subjektet private, të cilat nuk zbatojnë kushtet mjedisore për trajtimin e ujërave të ndotura në bregdet, por edhe usjellës kanalizimet e bashkive të ndryshme. 5 prej tyre janë gjobitur, që nga Saranda, Shkodra, Lezhë, Emerradh, Kavaja, por synojmë që me reformën që po bën Agjencia Kombëtare e Usjellës Kanalizimeve dhe Mbetjeve Akumi, për të bërë centralizimin e administrimit të usjellës kanalizimeve në bashkëpunim të ngushtë, do të sjellë një rritje të cilësisë për vitin e ardhshëm. Gjithashtu, një tjetër sektor është gjithë ndërhyrjet që bëhen territor kalojnë përmes një procesi, pak e dim se pak flitet për këtë, përmes procesit të pajisjes me leje mjedisore, që në radhë parë do të thotë konsultime me publikun, që do të thotë kontroll i të gjitha subjekteve, që nga karburante deri tek industria ushqimore dhe sidomos tek hidrokarburet, një punë e përditshme e agjencisë, por edhe unë do ta quaja edhe një luftë për të ndryshuar mentalitetet dhe ndërgjegjet e sektorit privat në procesin e këtij kontrolli. 1.324 aplikime për vlerësim të ndikimit në mjedis, kaluar përmes 608 konsultimeve publike, që nga fshatrat më të vegjël deri në qytetet të mëdha. Do të vazhdojnë në 2023-shin gjithë ky monitorim sistematik i territorit, është një lloj pune e Sizifit, sepse territori edhe e nxisim zhvillimin e sektorit privat dhe është komunikimi i përhershëm me ta që edhe t'i ndihmojnë si të ndryshojnë dhe të bëjnë investime që nganjëherë ju duken të tepërta për të bërë investime që kanë të bëjnë me mbrojtjen e mjedisit ose me trajtimin e mbetjeve industriale që ata prodhojnë. Është dhe kjo pjesë e ndërgjegjësimit shoqërisë, por nga ana tjetër, për vitin 2023, Ministria e Turizmit dhe Mjedisit angazhohet për instalimin dhe vënien në funksionim të 12 stacioneve aerit për çdo qark, për të monitoruar cilësinë e tij dhe për të furnizuar me të dhëna të sakta edhe bashkitë, edhe drejtoritë tjera që ose administratën që vepron që nga transporti, por sektorin privat dhe sidomos për të ndjekur dhe për të bërë këto të dhëna transparente me publikun. Ndërkohë, përsa i përket pastrimit kombëtar, do të vazhdojmë, e kemi rritur me 200 milion lek grantin e pakushtëzuar që u jepet bashkive, të cilat procesojnë me atë që e quajta zinxhiri i menaxhimit integruar të mbetjeve, nga 500 milion vitin e kaluar në 700 milion. Kjo dhe njëherë për të treguar rëndësinë që i jep qeveria këtij prioriteti që ka të bëjë me mbrojtjen e mjedisit dhe me një Shqipëri të pastër. Monitorimet do të jenë të vazhdueshme, por nga ana tjetër po rishikojmë gjithë sistemin dhe për të lehtësuar procedurat me qëllim që biznesin ta monitorojmë, por edhe të mos e zvarrisim, sepse çdo procedurë për shpejtuar në biznes do të thotë më shumë ekonomi, më shumë punësim dhe më shumë të ardhura për buxhetin e shtetit. Ekonomia qarkulluese është një koncept i ri dhe i vjetër njëkohësisht. Në për letra, në për ligje, në për tekste, në për gjithë konventa ndërkombëtare që ne kemi ratifikuar, është një koncept që
është ndarë, por nuk është publik. Nuk ka qenë pjesë e ligjërimit publik fjala mjedis, sepse është një koncept i cili dhe ndërkombëtarisht sot klima, mjedisi, ekonomia qarkulluese janë terma relativisht të reja. Në këtë kuptim, ne sapo kemi kryer dhe ka hyrë në fuqi që nga data 1 janar e këtij viti, ristrukturimi i plotë i Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit me një drejtori të dedikuar për ekonominë qarkulluese, që ka të bëjë me përdorimin e 3R-ve, ripërdorimin, riciklimin dhe reduktimin e mbetjeve. Në të gjitha aspektet. Në këtë kontekst, ajo që është interesante janë konceptet edhe të edukimit mjedisor me një sektor të dedikuar në ministri dhe kjo është arsyeja pse për vitin 2023 filloi me dy investime të fuqishme në bashkëpunim me programet IPA për të pajisur dy qarqe, të cilat nuk i kishin investimet në pikat fundore të trajtimeve. Se ne flasim për pastërti, po vjen një moment dhe nuk e bëjmë pyetjen, gjithë këto mbetje ku shkojnë? Ka nevojë për një pikë fundore si në zbatim të strategjisë kombëtare të menaxhimit integruar të mbetjeve, qarku Kukës dhe qarku Gjirokastër do të pajisen fal të investimi me gjithë rrjetin e plot të pajisjeve deri në trajtimin e pikës fundore. Për qarkun e Kukësit do të ndërtohet në qark, për qarkun e Gjirokastrës të 7 bashkitë pas ndërtimit të rrugës Kardhiç-Delvin do të zhvendosin drejt landfillit të Bajkajt, që edhe ai do të ketë pjesën tjetër të investimit. Krimi i qëndrave të kompostimit për 5 bashki, praktikuam vitin e kaluar me bashkinë e Cerrikut, pati shumë sukses, nxiti interesin e bashkive tjera për të kuptuar që një pjesë jo e vogël e mbetjeve që janë ato që quhen mbetjet e gjelbërta, sidomos për bashki që janë më shumë bujqësore, nuk kanë pse të përfundojnë as në landfill, as në incinerator, as në kosha dhe as në territor, kur ato mund të riciklohen dhe të kthehen në humus. Me 5 bashki tjera e fillojmë këtë vit, për ta shpërndar modelin në pothuajse të gjitha bashkitë bujqësore dhe një gjë tjetër që ka të bëjë po me ekonominë qarkulluese dhe me sistemin e për lumin e Vjosës fillojmë një tjetër projekt shumë të madh që e kemi përgatitur gjatë gjithë vitit 2022 që është pajisja e të gjitha bashkive që derdhen në lumin e Vjosës me impiante të trajtimit të ujërave të ndotura. Është një revolucion në kontekstin që nuk bëhet një bashki këtu një bashki atje, po janë 7 bashki midis qarkut Gjirokastrës dhe qarkut të Vlorës, të cilat do të pajisen me impiante, sepse nuk mund të flasim për Vjosën mbretëreshën e lumeve të Europës, ndërkohë që sot e kësaj dite vazhdojnë gjithurat e ndotura derdhe në Vjosë, si mungesë e këtij investimi që është nuk është i pakët, është i rëndësishëm, shkon rreth 80 milion dollar, fal bashkëpunimit që po bëjmë me Bankën Botërore. Me këtë investim do të bëjmë gjithashtu dhe pajisjen e landfillit të Bajkajt me inertet. Gjithë Bregdeti dhe Jugu është një zonë e cila po ndërtohet, po zhvillohet, ku shkojnë mbetjet inerte, nuk duhet shpërndahen në territor, por të ripërdoren fal këtij landfilli të ri. Zbatimi i programit edukimit mjedisor në një marrëveshje të përbashkët me Ministrinë e Arsimit dhe Agjencinë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura, por edhe me mbështetjen e UNICEF-it, kemi një program të detajuar për gjitha qarqet, pranë drejtorive rajonale të zonave të mbrojtura, ku parqet natyrore kthehen dhe në klasa mësimore. Dhe risia për këtë vit është që programin e atyre 3R-ve që ju përmenda, do të fillojmë ta shtrim në shkolla, edhe si praktik dhe si edukim. Do të fillojmë këtë vit me 47 shkolla të para në Bashkinë e Tiranës për të vazhduar më tej me Korçën për shkollat e Korçës. Bregdeti dhe sezoni veror duke kaluar ashtu te turizmi, për herë të parë në 2022-shin, praktikuam një operacion të ri nga Agjencia Kombëtare e Bregdetit, e cila në 4 bashkitë që kishte rezultuar më problematike për sa i përket cilësisë së pastrimit, Kavajt, Durrës, Sarandë dhe Himar, për sezoni veror qershor deri 15 shtator, u fut duke dyfishuar forcat e pastrimit. Kishim një bregdet më të pastër, kishim një sezon turistik shumë më të pastër, që u evidentua nga të gjithë. Kjo është arsyeja pse mbasi bëm këtë operacion mbi 61.8 kilometra linear plazhe të pastruara çdo ditë, ditën dhe natën, mbi 1252 parcela të menaxhuara në stacionet e plazhit nga Agjencia Kombëtare e Bregdetit në bashkëpunim me të gjitha bashkitë bregdetare, pra ose bregujore. Ne do të vazhdojmë të bëjmë të proces, por është interesante të shikojmë se nga mirë menaxhimi, bashkit bregujore kanë arkëtuar mbi 505 milion lek vetëm nga menaxhimi stacioneve të plazheve. Për të theksuar që pothuajse
parcelat, numri parcelave të plazheve publike dhe atyre private, ka qënë gjysmë për gjysmë në teritor. Ndërko, mirë menaxhimi ka shtuar të ardhurat për bashkitë, bregdetare, të ardhurat të cilat përkthehen në mirëmbajtje të territorit në shërbime për turistët. Gjithashtu Agjencia Kombëtare e Bregdetit ka qenë në territor gjatë gjithë sezonit për të garantuar sezon jo vetëm të pastër, por dhe të kontrolluar për sa i përket të gjithë operatorëve që nga strukturat akomoduese deri tek agjencitë e udhëtimit. Për vitin 2023, kemi bërë një ndryshim në rregullore në VKM-n që përcakton rregullat e menaxhimit të stacioneve të plazheve. U fol shumë vitin e kaluar për plazhe private, plazhe publike. Dhe njëherë, po të shikojmë numrin e plazheve, parcelat janë njësoj sasia e atyre publike me private. Megjithatë, kemi rritur për këtë vit me 30% minimumin e detyrueshëm për çdo bashki të atyre që duhet jenë plazhe publike të menaxhuara nga bashkitë. E reja është që në vitin 2022 këto plazhe publike ishin po aq të paisura me kosha, tabela, informacion, vërtues dhe vëzhgues nga bashkit, si që ja kërkojmë edhe administratorve privat. Ndërkoj që flasim, edhe kjo është një tjetër risi, kam baruar gjithë procesi aplikimit dhe i menaxhimit në vitin 2022 për vitin 2023, pra kjo vit në gjen të gatshëm që tani për sezonin veror që do të vi. Është duke u mbyllur gjithë lidhja e kontratave me subjektet private që tashmë kanë aplikuar në vitin 2022, është shumë e rëndësishme të shtojmë që kemi rritur nivelin e garancisë dhe të sigurisë në Bregdet për sa i përket aktivitetit turistik detar. Është një aktivitet relativisht i ri për Shqipërinë. Nuk e kemi historinë e kulturës të aktiviteteve zbavitse me detin të trashëguar. Është një, le të themi, fenomen i viteve të fundit. Kemi prodhuar gjithë aktet në ligjore të ligjit të ri të vitit 2020 për turizmin detar, janë identifikuar dhe përcaktuar për çdo bashki 98 vende të mundshme për të ndërtuar stacionet e bregëzim ankorimit në bashkitë bregdetare, ku mund të ankorohen jet skit, këto skafet shëtitse për operatorët ekonomik detar. Kanë filluar aplikimet, përfitoj nga ky moment publik për të nxitur të gjithë ata që zhvillojnë një aktivitet ekonomik të tillë, të aplikojnë pranë Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit për të pajisur me të gjitha kushtet dhe për të zbatuar të gjitha kushtet e detyrueshme. Nuk do të lejohen në verën që vjen operator të cilët nuk kanë kaluar në këtë filtr dhe nuk janë miratuar nga komisioni i posaçëm për të kryer këtë aktivitet. Vlen kjo edhe për operatorët turistik detar, të cilët duhet të certifikohen. E themi që tani dhe do të vazhdojmë të mbajmë të komunikim me qëllim që të parandalojmë çdo pakënaqësi të mundshme apo padije për sistemin e garancisë dhe të sigurisë që po ngrem. Garanci për sezonin, garanci dhe siguri për jetën e pushuesve, por edhe rregullim dhe formalizim të këtij sektori relativisht të ri në turizmin shqiptar. Rritet numri i bashkive që do të mbështeten nga Agjencia Kombëtare Bregdetit për pastrimin e plazheve në 6, shtohet Vlora dhe Rogozhina përveç 4 bashkive tjera, dhe synimi është ta vazhdojmë këtë instrument që na rezultoi suksesshëm dhe që nga vetë bashkitë bregdetare kërkohet si ndihmë dhe nuk mund të jetë ndryshe kur në një bashki si Himara, për shembull, me një shtrirje shumë të gjatë bregdetare, ku në 9 muajt e vitit ka jo më shumë se 5.000 banor dhe befas i 10 fishohet popullësia në 3 muaj. Nuk ka bashki që ta përballoj, prandaj jemi futur me një instrument të tillë për të garantuar atë që duam, një turizëm jo vetëm të bukur, por edhe të pastër. 7.5 milion vizitor e mbylli të huaj, e mbylli vitit 2022 sektorin e turizmit, 1.9 milion më shumë se sa vitit 2021, 18% më shumë se sa vitit 2019, që është mbajtur viti më i mirë dhe më i suksesshëm në turizëm, me tendenca të reja të flukseve turistike nga Holanda, Spanja, Britania e Madhe, Gjermania, vende skandinave, vazhdojnë gjithmonë Europa qendrore dhe gjithmonë me një mirënjohje veçantë për mysafirët që na vijnë nga Kosova, të cilët vazhdojnë të jenë zemra e turizmit shqiptar dhe nga Maqedonia e Veriut. Mua nuk m'pëlqen termi turizëm patriotik, ai është thjesht turizëm, por fakti që ne kemi dy dete, këto dete ne i ndajmë me motrat e vëllezërit dhe me të gjithë ata që vijnë nga thellësia e rajonit të Ballkanit dhe që natyra nuk jau ka dhënë Bregdetin. 5.7 net është qëndrimi mesatar i vizitorëve jo rezident, shumë e rëndësishme për të shtuar, shifra që na konfirmohen në rritje dhe nga sektori privat i turizmit që meriton të jetë vërtet heroi i këtij viti,
sepse kam performuar me intensitet, me shumë energji, duke kompensuar jo vetëm gropën që krijoi periudha e pandemisë, por duke kompensuar edhe atë që në fillim të vitit 2022 u pa si me frik mungesën e turistëve që priteshin të vinin nga Rusia apo nga Ukraina dhe arritën të kompensojnë pasojat e luftës me të tjera burime turistike. 822 milion euro të ardhur neto nga turizmi për vitin 2022, për 9 muajorin e parë shënohet plus 25.3% krahasuar kjo rritje me të njëjtën periudhë të vitit të shkuar, duke konfirmuar atë që kemi thënë, sektori turistik është prioriteti i qeverisë, por është edhe ardhmja e ekonomisë së Shqipërisë për 10 vitet që vijnë. Turizëm gjithvjetor synojmë, edhe kjo kërkon promovim, kjo kërkon punë. Praktikisht është shtuar dhe shtrirë nga marsi sa po fillon ngrohet koha dhe vazhdon deri në dhjetor vjushmëria në turizm, sidomos në fundjavat, ku në disa destinacione që nuk kanë qenë kaq preferuara ose nuk kanë qenë në planet e vizitorve, sot vazhdojnë të jenë të mbushura dhe rezervimet duhen bërë dy javë përpara që nga Gjirokastra apo nga Lezhë apo Korça, dhe Tirana ishte si vjet një sukses i jashtëzakonshëm, fal kjo edhe promovimit që është bërë Tiranës nga bashkia si qyteti, kryeqyteti europian i rinis për vitin 2022 dhe jemi besim plot që do ta kemi dhe për 2023-in, sepse sporti do të jetë medalja europiane e Tiranës. Praktikisht kanë qenë të gjitha hotelet të rezervuara dhe shtuar shumë aktiviteti i Airbnb-ve apo i apartamenteve që kthehen në struktura akomoduse. Fal kjo dhe është një lloj rrethi që sjell njëra tjetrën, sepse promovimi ka qenë shumë i madh këtë vit. Kemi pasur gjatë gjithë periudhës së sezonit, çdo javë, të paktën mesatarisht një artikull në javë në mediat ndërkombëtare më të mëdha, që nga BBC-a, CNN, New York Times, The Guardian e kështu me radhë, dhe në vitin 2023 fillon me të njëjtin intensitet promovimi, që nga data 1 janar deri sot, kemi çdo ditë një shkrim promovues që e nxjerr Shqipërinë si destinacionin e privilegjuar qoftë për plazhet, qoftë për turizmin malor të vitit 2023. Dhe ashtu si kurse e kemi ndarë dhe me publikun, ma dje këtë fundjavë, një emisioni dedikuar nga më të famshmit në botë që arrin të mbledh rreth 500 milion shikues gjatë harku të një viti, Treasures of the World, do të ketë një edicion të dedikuar të shtunën dhe të dielën në BBC World News, Wonders of Albania, Bukuritë e Shqipërisë, nga një autore shumë e famshme, profesoreshe historisë dhe arkeologjisë, Bethany Hughes, e cila vetë po i bën një promovim shumë të mirë BBC-a, Channel 4 dhe pastaj më tej do të vazhdoj në kanale ndërkombëtare që nga Netflixi deri në Australi. Një element shumë i rëndësishëm, të cilin e kemi nisur në fakt vite më përpara dhe jemi përpjekur ta mbajmë me gjithë uljengritjet që kemi psuar nga tërmeti, pandemia, kriza, është kalendari i unifikuar artistik dhe kulturor, barë që e ndaj bashkë me Elvën, por jo vetëm. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit do të luajë rolin e koordinatorit kombëtar të hartimit dhe konsolidimit të kalendarit kulturor turistik, sidomos për periudhën e sezonit. Por ama është një koordinim që do të bëhet midis dy ministrive tona, por dhe të gjitha bashkive, shoqatave, donatorve, institucioneve të ndryshme, të cilët në një mënyrë ose në një tjetër prodhojnë evente tradicionale, kulturore, të artizanatit, të agroturizmit, bashkë me Ministrin e Bujqësisë, dhe që gjallërojnë atë që është pjesa tjetër dhe më e rëndësishme e turizmit. Jo thjesht natyra, por aktiviteti njerëzor, shpirtëror, kulturor, artistik, i traditës, dhe do të kemi para datës 1 maj, kur fillon zyrtarisht sezoni veror, një kalendar të unifikuar, të cilën do ta shpërndajmë për gjithë, me qëllim që të japim sa më shumë arsye turistëve vendas apo të huaj për të ardhur në Shqipëri, për të qëndruar në Shqipëri, me festivale që kanë qenë dhe do të vazhdojmë, por edhe me aktivitete të reja të shtrirë në të gjithë territorin, po besoj do të kemi në muajt në vijim një tjetër komunikim më të detajuar për këtë. Ajo që e ka munguar sektorit, ka qenë ndërtimi i të dhënave të sakta të qëndrushme të dedikuara. Ne i ndërtojmë të dhënat duke i marrë nga instati, nga policia kufitare, nga vizitorët në për institucionet e trashëgimisë kulturore e me rap, nga Ministria Ekonomisë, por në
ajo që synojmë të ndërtojmë si vjet dhe kemi këtë program sapo e kemi iniciuar për ta mbyllur brenda vitit 2023 në përputhje me metodologjinë ndërkombëtare SAT të ndërtimit të dhënave, një sistem të mbatjes së turizmit dhe indikatorëve në Shqipëri. Është shumë e rëndësishme për të kuptuar atë që e kemi sektorin më të rëndësishëm për të ndërtuar strategjinë 2024-2030 të turizmit, për të kuptuar ku duhet ndërhyjmë, si duhet ndërhyjmë. Ndërkohë, do të vazhdoj promovimi, kemi që në pranverë pjesëmarrjen e Shqipërisë në bashkëpunim me sektorin privat të turizmit dhe operatorët të në panajirin më të rëndësishëm botror të turizmit që në 7 mars, 7-9 mars në Berlin. Do të organizojmë në ditët e para të prillit një kongres ndërkombëtar dhe jam krenare ta them që këtë e bëjmë në bashkëpunim me organizatën botrore të turizmit, me nivele më të lartë politik të ministrave, me operator të rëndësishëm, me investitor të rëndësishëm në sektor. Dhe gjithashtu, konventa e Konfederatës Kombëtare Franceze të ndërmarrjeve të udhëtimit, që janë të gjithë tur operatorët francez, kanë zgjedhur Shqipërinë në shtator të 2023-shit për të sjellë në Shqipëri 100, më shumë se 100 CEO të gjithë këtyre tur operatorëve për të ardhur në Shqipëri, për të bërë konventën e tyre dhe për të organizuar dhe takimet B2B me operatorët tanë. Një mënyrë shumë e ndryshe për ta promovuar Shqipërinë. Pa dyshim, do të vazhdojnë programet që kanë rezultuar më të sukseshme, që kanë bëjmë në mediat ndërkombëtare, bashkëpunimi me blogger, influencers në për rrjetet sociale, të cilat si pas edhe konfirmimit të medjave ndërkombëtare rezultojnë të jenë në fakt nga burimet më të rëndësishme të promovimit të Shqipërisë në botë. Sa po ka dalë një tjetër botimi dedikuar, një botimi dedikuar për Shqipërinë në guidën e fashme turistike franceze Le Petit Futé, guide Gjepi, e cila ka prodhuar Shqipëria 2023 në mënyrë të dedikuar. Kjo shoqërohet me një reagim shumë të shpejtë dhe energjik të sektorit privat të turizmit, sidomos në agroturizëm, që e kemi gjithmonë më të rëndësishëm për arsye se agroturizmi na siguron jo vetëm shtrirjen në territor të hartës turistike, po dhe shtrirjen kohore, sepse vizitohen përtej sezonit veror dhe në punën tonë për të plotësuar regjistrin e kategorizimit të strukturave komoduese, kemi mbritur në 1482 të tilla. Unë pra përfitoj nga komunikimi publik për të nxitur të gjitha strukturat akomoduese që janë vetë përkohshme për të regjistruar plan Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit. Kjo është dhe një mënyrë që ato të përfitojnë nga uljet e TVSH-s që sistemi fiskal ka krijuar për hotelerinë në turizëm. Vetëm 855 prej tyre kemi në zonat bregdetare, 527 prej të cilave kanë filluar operimin në këto 10 vitet e fundit. Dhe 96 të tilla janë kategorizuar vetëm për vitin 2022, procesi vazhdon edhe si një luftë kundër informalitetit. Janë shtuar strukturat akomoduese me pesyje, 4 të tilla i kemi të regjistruara vetëm në vitin 2022 që nga Marriott Intercontinental Hotel Group, Radisson edhe Melia. Janë në listë në radhë të tjera për aplikim, shtoj këtu dhe Movenpikun në gjirin e Lalzit. E përmenda që rritja e formalizimit të sektorit agroturistik është shumë e rëndësishme. Certifikimi i tyre është një punë jo vetëm thjesht administrative, është punë shpjeguese, është punë shoqëruese me të gjithë subjektet, sepse bëhet fjalë për një kategori subjektesh të cilët tradicionalisht kanë punuar, nuk do thënë informalitet, po në pronën e tyre me një tjetër lloj ekonomie, siç është blegtoria dhe bujqësia. Futja dhe integrimi i tyre në konceptin e strukturave akomoduese turistike shoqërohet me një bashkëpunim midis bashkive, subjekteve dhe ministrisë, me synimin për t'i lehtësuar procedurat për t'i nxitur ata që të bëjnë pjesë. Krimi i shoqatës të agroturizmit, që është një tjetër isi që ka prodhuar sektorin në vitin 2022, është një arritje e sektorit dhe flet për energjinë dhe nxitjen që ka marrë ky sektor. Jemi në bashkëpunim shumë të mirë me ta dhe brenda janarit kalojmë një VKM që pikërisht i ndihmon shoqatën të lehtësojë procedurat për të formalizuar. Një punë shumë të mirë kemi bërë, është bërë në këtë drejtim me partnerët tanë. Dua të falenderoj këtu Gizin. Fal aplikimit të ndërtuar me ta, kemi sot të regjistruar mbi 260 formula agroturistike në përdorim të gjithë atyre që kanë një telefon smart dhe të gjithë e kanë, si shna rezulton, për të gjetur dhe për të frekuentuar dhe vizituar agroturizmin më të afërt që kanë në pikën ku ndodhen, që nga Tirana, Tropoja,
e Gjirokastra, sigurisht nuk mund të mos e përmend Gjirokastra. Investime strategjike në turizëm vazhdojnë të jenë një prioritet. Në nga njerë themë, nëse do da këshim filluar këtë logik dhe gjithë infrastrukturën ligjore që i nëzit që në 2013, sot një pjesë e tyre do t'ishin tashmë në funksion, çka kërkohet në mënyrë intensive nga tur operatorët e huaj, por edhe tur operatorët kombëtar, sepse nevojat kërkesa është më e madhe se sa kapacitetet që ne kemi në shtretër. Dhe për shembull, për t'ju dhënë një shembull, Melia Hotel që sapo ka përfunduar në Gjirin e Lalzit, praktikisht rezulton që sot krejtësisht e rezervuar për gjithë sezonin e 2023-shit. Bëhet fjalë mbi 500 doma, të cilat tashmë janë të rezervuara sipas konfirmimeve që japin tur operatorët privat. Ndërkohë, do tjetë sigurisht një tjetër revolucion ndërtimi Marina Yacht në Durrës me një vlerë prej 2 miliard eurosh investim, që do të na çojë në atë angazhim që e kemi shprehur që Shqipëria të bëhet kampioni Ballkanit në turizëm deri në vitin 2030, edhe e mbyll me kantieret ligjore që nuk janë më pak të rëndësishëm, sepse janë ligjet që prodhojnë pastaj kushte për zhvillim. Ligji për përgjegjësinë e zgjeruar të prodhuesit është ligj shumë i rëndësishëm që ne po e punojmë për ta miratuar brenda vitit 2023, që do të thotë fut të gjithë prodhuesit apo importuesit e produkteve të ndryshme industriale, nga shishet plastike deri tek bateritë dhe mund të mendoni të gjitha llojet e prodhimeve apo të importimeve apo të distribucionit që bëhet në industrinë të gjitha niveleve, e bën prodhuesin të përgjegjshëm për mbetjet që ai prodhon nga industria që ka krijuar. Pra, prodhuesi i shisheve plastike dhe ai që prodhon dhe shet ujë, do duhet ta gjurmoj shishen plastike deri në fund. Është një ligj revolucionar, është një ligj që jo vetëm direktive e Bashkimit Evropian dhe detyrim ndërkombëtar, por është i domosdoshëm se nuk mund ta mbajmë vetëm me qeset dhe me përdoruesit e thjeshtë nëse biznesi nuk bëhet pjesë. Sigurisht do të jetë kosto e shtuar, por midis kosto shtuar sektorit të privat dhe interesit afatgjat të mjedisit dhe të ndryshimeve klimatike, prevalon kjo e dyta. Rishikimi i ligjit për zhurmat ka qenë një ndër problemet e sezonit kaluar, jemi në procesin e konsultimit publik, po e rishikojmë të gjithin për t'i dhënë një zgjidhje ligjore dhe problemit të çakorduar të zhurmave, sidomos në sezonin veror në subjektet e hapura turistike, duke ja përcaktuar në mënyrë të drejtë për drejtë bashkive detyrën për hartimin e planeve vendore të zhurmave dhe policive bashkiake detyrën për kontrollin dhe ndëshkimin, që ka pasur një vakum ligjor praktikisht midis shumë akteve, kush e kishte topin, këtë top tani do ta fusim në koshin e dur për t'i dhënë drejtim dhe këtij halli. Jemi në proces një rishikimi të ligjit turizmit. Ligji i turizmit është miratuar për herë të parë në vitin 2016, është një ligj i cili mbas 7 vjetësh e ka vënë veten në provë dhe nga sektori publik dhe ai privat janë konstatuar nevoja për rishikim, për ditësim, por edhe për përputhje me realitetin. Realiteti ka ecur shumë më shpejt se sa rregullat dhe ligji. Jemi në momentin e procesit të konsultimit. Do të fillojmë konsultimin me të gjithë operatorët, kontributi të cilëve është më i vyer se çdo gjë tjetër sepse janë ata që zbatojnë, janë ata që e mbajnë gjallë sektorin dhe prandaj janë ata partnerët tanë më të ngushtë. Ligji për gazet me efekt e serë është ligji që kalon në shumë shpejt në parlament. Për ta thënë me pak fjalë, nuk është vetëm një detyrim, por duke filluar nga viti 2024, ato gazra të cilat me cilat punojnë kondicionerët, ngrosit, ftohësit, që nga përdorusit vetjak deri tek industria ushqimore e përmasave të mëdha, do të ndalohet në Shqipëri futja e atyre gazrave të cilat në fakt duke shtyruar në ajër prodhojnë efektin serë dhe krijojnë aq shumë probleme për mjedisin. Do të marrim kohën e duhur, pra ligji hyn në fuqi mbas një viti dhe do të kemi një vit intensiv komunikimi me biznesin me qëllim që gjithë sektori privat të përgatitet për këto ndryshime. E fundit, detyrimet dhe angazhimet ku Ministria e Turizmit dhe Mjedisin luan një rol lider në emër të qeverisë të shtetit shqiptar si koordinator në shumë konventa dhe angazhime ndërkombëtare. Mbi 56 konventa dhe protokollet bashkëpunimi ka ratifikuar Shqipëria në fushën e mjedisit, nga zonat e mbrojtura deri ke ndryshimet klimatike dhe biodiversiteti. Për vitit 2022, Shqipëria gjithashtu po ndjek dhe brenda vitit synojmë që të bëhemi anëtar të Unionit Ndërkombëtar të Konservimit të Ruajtjes së Natyrës në nivel shteti që na jep të drejtë të jemi dhe anëtar të bordit drejtues të këtij institucioni për çet komunikim me cilin e kemi filluar. Kapitulli 27 është kapitulli më i gjatë dhe ndoshta më i vështirë në
marveshjet që ne kemi me Bashkimin Europian në procesin e negocimit, sepse ministria ka rolin e koordinatorit të shumë institucioneve shtetërore, është më i vështiri për gjitha vendet e Bashkimit Europian, është ai që kushton më shumë një vendi antar, por ne kemi filluar punën. Me tekstet kemi ecur sigurisht më shpejt se sa me zbatimet, nuk e kemi problem ta themi, sepse zbatimet shoqërohen me një faturë shumë të lartë financiare. Prandaj po negociojmë me shumë kujdes dhe viti 2023 do të jetë vit sfide për ne për negocimin e këtij kapitulli. Besoj që me kaq e mbaroj, ju uroj vit të mbarë dhe faleminderit për vëmendje. Elva. Faleminderit, unë ju falenderoj edhe njëherë që gjetët kohë na bashkoheshit për ndarë së bashku punët që kemi bërë gjatë vitit 2022, po patjetër mbi të gjitha dhe sfidat, ambicjet dhe prioritetet për vitin 2023. Patjetër që do thoja që viti 2022, viti që lam pas, është një vit ku i dham mjehon të madhe Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, dhe jo vetëm në ato cilën është krenaria jonë, që pa tjetër besoj Xhubleta në UNESCO ka qenë kryefjala ose kryelajmi i vitit 2022, por nuk ka qenë një lajm i rastishëm, ka qenë një lajm i cili ka ardhur në bazë të një pune të filluar shumë vite më parë. Kemi filluar që në 2019-ën hartimin e një sër hapash për dosjen për ta çuar atë drejt organit të UNESCO-s, edhe siç e dini janë aspekte burokratike të gjata, ato që shkojnë në të gjithë pjesën e konsultimit në këto organe, dhe Ministria e Kulturës ndërkohë ka filluar edhe të tjera materiale, të tjera dosje të cilat duan të çojnë përpara të njëjtën mbështetje, po themi, nga këto organe, sepse shikojmë me shumë interes faktin që Shqipëria të jetë mirë përfaqësuar në arenën ndërkombëtare, jo vetëm për ato të cilët ne zakonisht jemi mësuar, siç janë ambasadorët tanë të kulturës, që themi, artistët tanë mbar botën, por kemi dashur të japim një tekst të posaçëm dhe trashëgimisë jo materiale, duke vënë kështu një tekst në traditën, në ritualet, jo thjesht si një dukuri patriotike, jo thjesht për të vendosur disa dekorata që lidhen me të bukurën shqiptare, por duke lidhur ngushtësisht këtë me zhvillimin e mëtejshëm të një farë ekonomie lokale që vjen në bazë pikërisht të këtyre iniciativave. Dhe jo më kot, në fakt, Xhubleta në mbrojtje nga UNESCO do të jetë mbi të gjitha hapi i parë drejt një mbështetjeje të punishteve të artizanatit, të këtyre grave të cilat vazhdojnë ende të të kenë diebërjen e Xhubletës për të krijuar rrath më të mëdhenj mbështetje, dhe ky program nga UNESCO vjen si rrallëherë edhe me një mbështetje ekonomike. Pra, me një mbështetje që për një program dyvjeçar të bëjë të mundur fillimin e diebërjes edhe në rrath më të mëdhenj, pikërisht për të ruajtur diebërjen, e cila ka shkuar me kërkesën tonë të veçantë si një dukuri në rrezik në humbje. Ashtu siç do të veçoja Bienalen e Venecias në vitin 2022, ka qenë hera e parë që Shqipëria përfaqësohet nga një artiste grua, nuk ka qenë as kjo rastësore. Jo më pak në qeverin tonë, ju e dini, jemi një përfaqësi shumë e lartë grash, në rrethet e bizneseve kemi plot grash si për marse, është një imazh i Shqipërisë, një imazh që na karakterizon në përditshmen tonë, por që vlerësuam që nuk ishte shfaqur ndoshta në arenën ndërkombëtare, sidomos në sektorin e artit. Shkojmë për herë të parë me lumturi e bllokshme, më vjen mirë të them që është një pavion që u mbyll me sukses dhe që pati një eon shumë të madhe në gazetat ndërkombëtare dhe solli një imazh patjetër të vuajtjes gruas ndër vite në regjimin e diktaturës, por edhe të forcës së saj. Pra është një imazh i bukur, do të thoja, i cili u përcoll në mënyrë shumë elegante dhe të thjeshtë në Bienale, dhe uroj që po këtë vit në dje mbyllëm fituesin konkursin e Bienales Arkitekturës, që do të vi me një ekip të rinjsh. Uroj që po ashtu të kemi një jehon të tillë siç e patëm edhe me lumturi e bllokshmin në Bienale 22-shit. Do të veçoja gjithashtu dhe marrëveshjet që kemi pasur për trashëgimin kulturore në ruajtjen e trashëgimisë materiale, mbi të gjitha mbi luftën kundër trafikimit të palishëm të këtyre pasurive.
Gjithmonë Shqipërinë në arenën ndërkombëtare kanë dashur ta veçojnë disi në anën e jo të drejtëve, në anën atyre të cilët kanë dalluar në media ndërkombëtare me nota negative për trafikimin e palishëm. Ne kemi hartuar disa korniza ligjore dhe kjo është një punë e nisur vite më parë, e finalizuar me një marrëveshje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës jo më kot, sepse është partneri, po themi më strategjik për të krijuar një kornizë të shëndosh për të çuar përpara dhe formimin e stafit ton, formimin e policisë kufitare, që është një partner në këtë proces, dhe të plot aktorve të përfshirë në këtë luftë, por mbi të gjitha për ta konkretizuar më pas me hapa konkret në Shqipëri, në identifikimin e pasurive të munguara nga koleksionet tona kombëtare, dhe besoj se mbani mend të gjithë lajmin e mirë të Ministrisë së Kulturës që të qeverisë shqiptare në një marrëveshje me Maqedoninë e Veriut pas një procesi të gjatë identifikimi i rikthen ikona të humbura në territorin e Maqedonisë së Veriut. Puna po vazhdon pikërisht për të patur të njëjtin dialog në të dyja kahet dhe Shqipëria tashmë jemi un jam në dialog në mënyrë personale dhe me koleg të tjerë homolog të mi në vende të tjera të botës për të pasur artefakte ose elementë humbur nga koleksionet ose nga fondet kombëtare shqiptare. Kjo është patjetër kthimi i ikonave të Maqedonisë së Veriut, patjetër që e ka vendosur edhe në imazhin ndërkombëtar shqiptarin në anën e të drejtëve dhe më vjen mirë që Shqipëria gjithmonë e më tepër këtë nuk po e shikon thjesht si një dekorat, siç thash, për një punë të mirë, po e shikon mbi të gjitha si një mundësi të art dhe për profesionistët tanë dhe për sektorin e po themi kërkuesve, studiuesve, po ashtu edhe të regjistruesve në institutin ton të regjistrimit të pasurive kulturore, për të pasur akoma më tepër ekspertiza, për të pasur akoma më tepër një rreth më të gjerë profesionistësh që punojnë në këtë fushë, instituti i streamit pasurive kulturore, do të thoja që është parë ndër vites thjesht si një inventar, si një arkiv, një regjistër i thjesht, ndërkohë që ne e shikojmë si një potencial të madh për të thirrur dhe të rinj, të cilët duhet të punojnë në sektorin e artit dhe kulturës, jo detyrimisht duke qenë restaurator, arkeolog apo artist. Do të veçoja në vitin 2022 tre nisma të reja. Ka qenë patjetër një vit i vështirë, besoj se ndajmë të gjithë idenë e përbashkët që pas dy viteve të vështira të pandemisë, të krizës energjetike, viti 2022 fillon dhe tjetë një vit rimëkëmbje, si mos për gjithë sektorin tonë të artit dhe të kulturës. Dhe gjatë viteve të vështira, ku vërtet sektori ynë ngriu për një moment, të gjithë e ndjem se si sektori artistik nuk kishte asnjë lloj mbështetje, sepse kishte pamundësinë për të mbështetur, për të performuar live, ashtu siç pati dhe vështirësi në pjesën e ardhjes së turistëve të huaj që të solli dhe më pak të ardhura në sitet e trashëgimisë kulturore, filluam të hartonim në ato vite nismat e reja të cilat do të mund të fillonim dhe të implementonim dhe viti 2022 në fakt në e gjeti gati me tre nisma të reja. Bonusi i riedzimit është pa tjetër një nga nismat më të sukseshme për vitin 2022, sepse si rallë herë bën bashk privatët dhe sektorin publik në investimin e qendrave historike. Pra, kemi hartuar një program të ri i cili i vjen në ndim pa tjetër nevojës emergjente që ka gjithë territori për restaurime, po për këtë nuk e bëjmë vetëm, e bëjmë së bashku me banorët e këtyre godinave në qendrat historike, të cilët mbështeten nga buxheti i shtetit me buxhete në formë granti, pra ju jepet pa asnjë lloj kërkese për të rikthyer mbrapsh në buxhet, dhe kemi pasur një numër teje të lartë aplikimesh. Në gjithë territorin kombëtar kemi pasur 96 aplikues, 40 projekte fituese, dhe pa tjetër kemi pasur një numër të lartë të atyre godinave, po themi, që kanë pasur karakteristikat të veçanta si monumente kulture dhe të kategorisë e lartë, kategoria e parë dhe kategoria e dytë, dhe pse ky nuk është, po themi, kriteri kryesor për të aplikuar në këtë program, mjafton që objekti të ndodhet në një qendër historike dhe të jetë pjesë e një ansambli ose mund të jetë pjesë e një zone arkeologjike. Pra ideja është që të krijojmë idenë e komunitetit dinjitoz të rimëkëmbur edhe të mirëmbajtur.
Kemi pasur gjithashtu në politikën e bonusit rrjedhimit një element shumë të rëndësishëm që lidhet me elementin social dhe me elementin e rimëkëmbjes ekonomike të një komuniteti ose të një hapësire nëpërmjet kësaj mbështetje. Pra kjo nuk është thjesht një nisëm që vjen si nevoj e mbështetjes për restaurimin e godinave, por kemi vendosur kriteret veçanta për ata të cilët do sillnin funksionet të reja që shkonin për tej, po themi hotelleris ose bed and breakfast, që pa tjetër kanë pasur një peshë më të madhe, por kemi mbështetur edhe funksionet të tjera, mund veçoje një galeri fotografie ose artizanët të cilët kanë aplikuar me godinat me shtëpit e tyre për t'i rikthyer këto në funksione publike. Ka pasur gjithashtu kritere që lidheshin me të rinjt të cilët donin të investonin në këto bizneset të reja. Të rinjt nën 35 vjeç kanë pasur një mbështetje ekstra nga ana e Ministrisë së Kulturës, ashtu siç kanë pasur dhe emigrantët të cilët kërkojnë të rikthehen në vendin e tyre për të reinvestuar në shtëpitë e tyre. Kemi pasur këtë vit 28 përfitues aktivitete biznesi, pra janë biznese të reja, ato të cilat hapen në qendrat historike, të cilat investojnë në vendin e tyre, nuk presin të kërkojnë të ardhmen e tyre dhe të familjeve dhe të fëmijëve tyre jashtë territorit Shqipërisë, por në vendin ku ato ndodhen. Kemi pasur 18 përfituese vajza, i kemi dhënë një shtys të madhe si përmarjes së grave, duke besuar fort në forcën që sjellin sidomos edhe në ato formulat, si shtash, në punishtë artizanati ose në dyqanet të cilat lidhen me pjesën e traditës, dhe kemi pasur një numër po ashtu të lartë të projektuesve, të kompanive, të mbikëqyrësve, kolaudatore, pra imagjinoni se çfarë tregu pune hapet paralelisht në të njëjtën kohë, jo vetëm për ata të cilët po investojnë në shtëpinë e tyre dhe po sjellin një funksion të ri në qendër, po edhe për të gjithë ata ekspertë të cilët nëse do të ecin përpara vetëm me buxhetet, me kantiere të mëdha të kulturës, ndoshta nuk do të kishin një mundësi për të ushtruar profesionin e tyre. Ministria e Kulturës gjatë vitit 2020 kanë nxjerrë një kuadër të ri ligjor mbi aplikimin edhe marrjen e licencës profesionale për ushtrimin e profesionit të restauratorit dhe kjo ka sjell efektet e saj, numri është shtuar në territor dhe kanë dhe mundësi dhe kanë tjere veprimi në territor. Ashtu si arti në hapësira publike. Besoj se edhe këtu bjem dakord të gjithë, ka qenë një mungesë e madhe, ajo e mbështetjes, siç thash, jo vetëm në periudhën e pandemisë të artistëve, të skenës së pavarur, por ka qenë edhe një kërkesë e kahershme e të gjithë artistëve, sidomos të artit pamor, që të mund të kishin më tepër hapësira performuese. Vjen për herë të parë ky program në kuadër patjetër duke u bashkuar dhe në nismat e vendeve të tjera, ato që kanë bërë për gjatë ose pas pandemis, pra nuk është si një nisëm e veçuar kjo e Shqipërisë për të mbështetur të bukurën në hapësirën publike, por e veçanta e këti programi është për te faktit që sjellim tashmë beautification, po e quajmë në anglisht, të hapësirave të përbashta, por vendosim artistin në një ekip shumë të madhë, të përbër nga arkitekt, nga inxhinier, nga peisazhist, nga ndriçues, nga profesionistë ndriçimit arkitektonik, po themi, kështu që në një grup të madh artisti tashmë nuk flet më vetëm, është patjetër lideri i një projekti, është elementi kyç, por megjitha vjen në një ekip i cili ka si synim jo vetëm përmirësimin e hapësirës së përbashkët, jo vetëm edukimin me të bukurën e brezave të rinj, por mbi të gjitha edhe lidhjen e networkëve të reja të artistëve, të profesionistëve të tjerë në raport edhe me kontekstin ndërkombëtar. Thirrja e artit në hapësira publike nisi në vitin 2022, do të vazhdoj çdo vit me buxhetet dedikuar nga buxheti i shtetit dhe vjen si një nisëm me një thirrje ndërkombëtare, sepse besojmë fort në këtë dialog që ne mund të krijojmë nëpërmjet këtyre nismave, gjithmonë edhe për imazhin, por edhe për mundësinë e të rinjve tanë, të cilët nuk ka pse edhe një herë them të largohen nga vendi tyre, po të krijohen sa më shumë mundësi mbështetje ekonomike në vendin e tyre që të punojnë, të performojnë këtu dhe të kenë partnerët e tyre, kolegët e tyre që i afrohen Shqipërisë për të investuar si me dijen edhe me kapacitetet e tyre profesionale. Kemi pasur këtu një numër të jashtëzakonshëm aplikimesh që mbështeti fort në fakt idenë tonë që kjo ishte një nisëm e dur, ishte një nisëm që
duhet kishte filluar dhe më parë, patjetër si thash periudha e vështirë e mëparshme e ka bërë më të vështirë që qasja ndrejt së nismet. 136 aplikime me 14 aplikant të huaj, pra pati një qasje shumë të mirë nga ana e ndërkombëtarëve dhe kemi 7 projekte fituese, 3 të cilët janë në implementim dhe pjesa tjetër do vazhdoj të implementohet me buxhetin e vitit 2023. Dhe këtu dua ta theksoj që thirrja ka qenë në nivel kombëtar. Politikat që ka bërë Ministria e Kulturës gjatë vitit 2022, nismat e reja kanë qenë gjithmonë në nivel kombëtar ose ndërkombëtar. Pra, pa u fokusuar në një zonë të vogël që vërtet mund të ketë më tepër nevoja, siç mund të jenë qytetet UNESCO që kanë një përqendrim shumë të madh, po themi në trashëgimin materiale, por çdo nismë që kemi hartuar me impaktin sa më të gjerë nga veriu deri në jug të Shqipërisë. Kemi pasur 18 hapësira ku artistët mund të aplikonin, artistët ose grupet e përbëra të kryesuara nga artistët, dhe kishin të drejtën e zgjedhjes së 3 lokacioneve për çdo aplikim që ata do të bënin. Këto janë 3 projektet e para, do të kemi Zabelin e Sadik Spajës që është ndërkohë edhe kjo në përfundim e sipër, ashtu si mbërritja e zogjve në pjesën e Pallatit me Shigjeta, e quajmë rrethrotullimi mbi kalimin e Pallatit me Shigjeta dhe Meteor Kresikos në Golem. Do të vazhdoja me javët ndërkombëtare të kulturës. Kjo është nisma e tretë që kemi realizuar për vitin 2022 dhe kjo një nga nismat e reja, risit e ministrisë. Kjo vjen akoma dhe më tepër më fort si një nga ato nismat që lidh akoma më tepër të rinjt tan, por jo vetëm të sektorit të kulturës, por të sektoreve të ndryshme, me kolegët e tyre në mbar botën dhe vjen si një mbi të gjitha si një thirrje për të treguar atë çfarë është më e bukur, do thoja unë, e shqiptarisë që është mikpritja. Shqipëria ka mikpritur botën, Shqipëria ka sjell dhe i ka dhënë një arenë kulturave, por dhe bizneseve të huaja që të krijojnë rrethet e tyre të kontaktit në Shqipëri, ka pasur një numër shumë të lartë të eventesh të cilët janë kryer kryesisht në hapësirat publike. Kemi pasur të nevojshme që të lidhnim sa më shumë komunitete, sa më shumë komunitete artistike, komunitete lokale, të rinjsh, biznesesh të reja, dhe them me krenari në fakt që është mirëpritur shumë nga partnerët e huaj. Kemi pasur një punë shumë të mirë të bërë së bashku me ambasadat pikë së pari, por edhe me shumë pika kontakti në vendet e tjera, të cilët kanë parë mundësinë e sjelljes nëpërmjet më të bukurës së tyre në vendin tonë, edhe të mundësive të reja të rrethëve të ri të bashkëpunimit. Gjithmonë jemi të finalizuar për të krijuar kontaktet e vazhdueshme që të mund të krijohen realitete paralele, në fillim të mbështetura nga buxhetet tona ose të partnerëve ndërkombëtar, e më pas të vazhdojnë të kthehen në realitete të përditshme punësimi për çdo që bëhet pjesë e javës së kulturës ndërkombëtare. Kemi pasur 18 shtete përgjatë pothuajse gjithë vitit, 416 evente dhe 700 artistë që kanë vizituar vendin tonë. Do t'i rikthesh asaj që po thoshte Mirela pak më parë. Është një tjetër filozofi ajo e promovimit të Shqipërisë tashmë jo vetëm nëpërmjet ambasadorëve tan, por nëpërmjet atyre personave që e vizitojnë dhe kanë më pas atë përshtypjen e tyre shumë gjenuine, shumë të pastër dhe shumë të drejtë për drejtë në të gjithë rrethet e vegjël të jetës së përditshme në vendet ku ata jetojnë. Dhe kjo na ka rezultuar shumë e suksesshme për sjelljen gjithmonë më të madhe të lajmin mbi çfarë është Shqipëria, pa propagandë, pa ushtruar asnjë lloj ngjyrosjeje artificiale të së përditshme, si janë ata të cilët vinë, shkojnë në përgjithë Shqipërinë, jetojnë bashkë me komunitetet, nga më të ndryshmet, nga artistiket, në politiket, ekonomiket, dhe sjellin më pas përshtypjet e tyre në vendin ku jetojnë. Kjo ka qenë një nga reklamat, do thoja unë, më të mira që i është bërë jo thjesht Shqipërisë në nivelin e turizmit, po të Shqipërisë në nivelin e identitetit të përditshëm, të asaj çfarë jemi ne dhe çfarë duam ne të tregojmë mbar botës, dhe që shpeshherë kemi pasur dhe të vështirë që ndoshta është bërë në nivelin e lartë të ministrave, ose si që thashtë ambasadorve që kemi në gjithë botën, por kjo është, besoj, mënyra më gjenuine për të reguar se qëfar jemi dhe qëfar duam të arrim. Projektet madhore të mandatit qeverisës, pa tjetër Muzeu Kombëtar i Arteve të Bukura, ose Galeria Kombëtare Arteve, një kantier i hapur që do të sjellë pa tjetër
dinjitet, dinjitet në të gjithë mënyrën se si qasemi tashmë edhe në artin pamor, është një nga kantieret më të mëdha, puna vazhdon, ashtu që kemi nisur mozaikun e Tiranës. Mozaiku ka qenë një nga projektet e kërkuara prej kohësh, prej ministrisë, duke menduar që të sjell jo thjesht rikthimin e një identiteti në një lagje të Tiranës, dhe quaja në kërthizën e Tiranës, aty ku nis historia, por mbi të gjitha një pik takimi për të gjitha ta profesionistë të mozaikve në Shqipëri dhe pse jo ndërkombëtar. Pra, një pik takimi, kur të fillojmë dhe flasim vërtet për mozaikun e Tiranës dhe për mënyrën se si është zhvilluar Tirana në këtë hapsir, por mbi të gjitha për të sjell edhe në përmjet digitales, edhe në përmjet hapsirave për fëmi, një pik takimi ku të na çoj më pas të duke filluar itinerari nga Tirana për të na çuar në të gjitha sitet e tjera, si Butrinti, si Apollonia, e plot të tjera të cilat shquhen për këtë larmishmëri, por që shpesh herë është një informacion pothuajse i munguar. Pra ndaj kemi investuar në një hapësirë dinjitoze për të rikthyer një lagje të vjetër me një formacion shumë, po themi, të arkitekturës komuniste. Shpesh herë edhe vetë banorët e asaj lagje nuk e kanë të qartë vlerën, po themi, që ka kjo hapësirë, prandaj kemi dashur që të lidhim bashkë disa element që shkojnë nga komuniteti që jeton, nga fëmijët që do të kenë hapësirën e përbashkët për rreth mozaikut, nga studiuesit dhe studiuesit vendas edhe të huaj. Ashtu që të vazhdoja me Qendrën Kombëtare të Kulturës për Fëmijë, është projekti më i ri, më ambicios që ka filluar të marrë jetë tashmë në hapësirën e Ishgardës. Ka qenë, besoj, një nga projektet më të bukura që kemi hartuar i gjithë pjesa e programit se çfarë duhet të përmbante një Qendër Kombëtare e Kulturës për Fëmijë. Për të gjithë ne, pa tjetër, teatri kukullave ka marrë atë formën më të plotë në memorien tonë për çfarë ishte për ne në fëmijëri aktivitetet që do mund të bënin prindrit me fëmijët e tyre. Pa tjetër që ka shumë të tepër se kaq, dhe pa tjetër që ka nevoj për të pasur jo vetëm kurset e muzikës, jo vetëm kurset e pikturës, po për të pasur edhe kurset ashtu si zhvillohen sot në Tumo, të gjithë pjesës të zhvillimit teknologjik, dhe pa harruar këtu dhe pjesën e artizanatit. Kjo është një lloj fije kuqe, artizanati është një lloj fije kuqe që i lidh shumë nga nismat tona dhe në rastin e Qendrës Kombëtare të Kulturës për Fëmijë do të ketë hapësira të dedikuara ku fëmijët mund të mësojnë bërjen e poçerisë ose bërjen e disa pjesës së traditës son, gjithmonë për të mbajtur gjallë një farë pjesë të identitetit unikal shqiptar, por dhe për ta lidhur atë me brezat e rinj edhe me mënyrat e reja të zhvillimit të teknologjive. Ashtu siç Teatri Kombëtar, një tjetër kantier, patjetër kantieri më ambicioz, kantieri më i madh i Ministrisë së Kulturës, patjetër një emblem jo vetëm për atë që ne duam të shojmë përpara, siç thash, në nivelin e dinjitetit mbi të gjitha të artistëve, por edhe në nivelin e hapësirave më performuese, hapësirave bashkohore, hapësirave të cilat i përgjigjen nevojave të kohës. Ky do të jetë patjetër një projekt i cili do të sjellë në territorin shqiptar akoma dhe më tepër mundësi për artistët tanë. Qëllimi kryesor është që të krijojmë sa më shumë kontakte, siç thash, dhe për këtë janë të gjitha nismat të cilat po punojmë kontakte me ndërkombëtarët, që në momentin që realizojmë këtë objekt kemi një inkubator të ri idesh, një inkubator të ri për festivale ndërkombëtare, dhe për këtë kemi filluar në fakt punën edhe me drejtorin e Teatrit Kombëtar. Më vjen mirë të përmend fondin e Teatrit për të rinj. Për vitin e parë kemi hapur thirrjen për të rinjt 9-35 vjeç, të cilët janë ndihmuar me buxhetet posaçme nga Ministria e Kulturës për të sjellë në të gjithë territorin e Shqipërisë, jo vetëm në teatrot e Tiranës, shfaqjet e tyre. Dhe ajo çfarë kemi bërë dhe këtë vit është festivali ndërkombëtar, i cili do filloj të udhtojë çdo vit në Maqedoninë e Veriut, në Kosovë, në Malin e Zi, pra do të jetë një festival i cili do të sjellë jo vetëm nota të teatrit shqiptar, por patjetër të teatrit ndërkombëtar, duke krijuar sinergji të reja, bashkëpunime të reja. Kjo për mua është një pikë shumë e rëndësishme e punës sonë të përditshme,
lidhja e sa më shumë networkeve dhe sjellja e këtyre realiteteve në territorin shqiptar është një konstante e vazhdueshme e punës sonë dhe patjetër një hapësirë ku gjithçka e këtyre politikeve do duhet zhvillohet, është patjetër teatri i ri kombëtar. Ashtu siç do të veçoja ndër kantiere të shumta të mëdha, dy kantiere të rëndësishme, siç janë Muzeu Hebraik në Vlorë dhe Piramida e Tiranës. Muzeu Hebraik në Vlorë vjen patjetër për të sjellë historinë e bukur shqiptare të mikpritjes të personave në nevojë, patjetër që pritja e komunitetit hebraik në vitet e vështira të luftës, por jo vetëm, sepse historia e tregon që Shqipëria ka pasur ndër shekuj një mbështetje të këtij komuniteti, është një moment për të risjellë në qendrën historike të Vlorës, në një qendër e cila është patjetër edhe për bonusin e rjetëzimit një shembull i mirë, një model i mirë i implementimit të rimëkëmbjes, të restaurimit, të rikthimit të identitetit të një hapësire të abandonuar, sjell një magnet i cili nuk është thjesht një magnet kombëtar, nuk është thjesht një mundësi për t'i treguar vetes ose fëmijëve tan, sepse jemi patjetër të ndëgjeshëm për faktin që shpesh herë fëmijët tan nuk e din historinë e bukur të mikpritjes shqiptare. Por nga të gjitha studimet që kemi bërë nga ekspertët që na kanë mbështetur, ky muze do të jetë patjetër një magnet në nivel rajonal. Mendojmë, shpresojmë dhe luftojmë që të jetë akoma më tepër se një magnet rajonal, pra të na sjellin ato numrat që po tregonim dhe pak më parë me Mirelën, akoma dhe më shumë turist dhe numrin e turistëve ose përqindjen, po themi, të turistëve të huaj në vend që shkojnë drejt trashëgimisë kulturore, gjithmonë ta sjellim edhe në shifra më të larta. Pa jo për çfarë është e rëndësishme për ne, është që për herë të parë ne fillojmë dhe krijojmë kontaktet drejt për drejt me këtë komunitet, pra ne kemi një, po themi, një numër të vogël artefaktesh ose historish dokumentimesh, dhe për ne kjo është një hapësirë e cila do duhet të kthehet në vijim në një hapësirë kërkimi. I është dhënë shumë fokus hapësirave që do t'jenë hapësirat e kërkimit të të rinjve, të arkivit, të pjesës digitale dhe vjen si një muze i cili flet në gjuhën e kohës dhe flet në gjuhën e muzeve post-pandemis. E gjithë pandemia ka ndryshuar mundësinë e qasjes në hapësirat e artit dhe kulturës. Dhe ky muze është ndër të parët e cili vjen pikërisht në një aspekt shumë të fortë digital, ku ka të bëjë me emocionin, me soundin, pra jo me elementin e prekshëm. Ky, në mendimin tim, do të jetë një muze i cili do të sjellë akoma më tepër prurje studiusish të huaj në gjykimin ton, Vlora patjetër që e ka potencialin për të kthyer jo vetëm në një qytet që jeton në muajt e verës, në sezonin turistik, por për të pasur 365 ditë turizëm konstant dhe ne po luftojmë që të ketë pse jo dhe atë që ne e quajmë turizëm akademik. Ndërsa Piramida e Tiranës, gjithë e shohim, është një nga objektet patjetër më simbolike të një periudhe të errët, e cila po transformohet tashi në një hapësirë drite, në një hapësirë për të rinjt, në një mundësi më të madhe për të vegjlit edhe të rinjt tanë, të cilët gjithmonë e më tepër kanë treguar sidomos në aspektin e kodifikimit, shqiptarët po fillojnë dhe po tregojnë që kanë një farë ekselence në genet e tyre, duhet mbështetur, duhet ushqyer, kemi partner të rëndësishëm, kemi fondin Amerikan Shqiptar për zhvillim i cili na mbështet në këtë rrugtim dhe Piramida tashmë është në hapat e saj të fundit, po themi në të gjithë pjesën arkitekturore, të rimëkëmbjes së godinës edhe të mbarimit të këtij inkubatori. Patjetër që do të jetë një proces që do të vazhdojë me vite në radhë për të mbushur me jetë, për të mbushur me programe dhe kjo në vetvete nuk është po themi një vonesë, por është një mirë, sepse në aspektin e teknologjisë është shumë e rëndësishme që ne të jemi të qartë që në hapat e parë të mbështetjes që po japim me programin, pra do të kishte qenë gabuar nëse do ta kishim bërë programin të mirë përcaktuar që ditën e parë që nisëm kantierin, sepse teknologjia, sepse nevojat e sektorit edhe hapësirat ose mundësitë që t'i jep sektori janë gjithmonë në dinamizëm, janë gjithmonë në ndryshim. Brënda 6 mujorit të parë, do të kemi përfundimin e këti inkubatori dhe pa tjetër që do tjetë një moment i mirë, edhe për, jo vetëm për të rinë, po dhe Ministria Kulturës, mendon të ketë hapsira të dedikuara brënda kësaj godine,
për të qasur me ato që mund t'jenë sot, kërkesat e reja ose nevojat e reja për të bashkuar me artin e kulturës, siç mund t'jenë ekspozitat imersive, hapësira ku nëpërmjet videove, dritave, soundit mund të tregojmë histori pse jo dhe të identitetit ton ose të artistëve tan të rinjve. Kjo do t'jetë patjetër një zemër pulsuese që së bashku me Muzeun e Arteve të Bukura, së bashku me Teatrin Kombëtar, krijojnë një trekëndësh, një pol shumë të rëndësishëm që ka të bëjë me jetën sociale, me jetën kulturore, por mbi të gjitha atë që thash, edhe me mundësitë në të ardhmen për punësimin ose për lidhjen e të rinjve me të rinjtë të tjerë ose me kompani të tjera, duke dalë jashtë nga mundësitë që ju japim zakonisht të rinjve në sektorin tonë, që siç thash, nuk duhet detyrimisht të jenë restaurator, arkeolog apo artist teatrove tona për të patur një mundësi për të punuar në sektor. Do të veçoja këtu, si që thash, në nismat e ministrisë, gjithmonë jemi shpërndarë në nivel kombëtar, pra të shikoni nga veriu deri në jug, to janë projektet të cilat po ecet me buxhetin e shtetit. Ka pa tjetër nga objektet e kultit në ato që janë urat, kalat edhe ndërhyrje në teritor, jemi në pjesën e trashëgimis kulturore. Ministria Kulturës edhe atëherë, kur nuk ka një buxhet, po themi të dedikuar në buxhetin e saj, ka bashkëpunime me entitetet të tjera, si Fondi Shqiptar i Zhvillimit, që për të çuar përpara atë që ne quajmë listën e riskut, apo listën e emergjensës, pra ecim me një lloj prioriteti, për asaj që koha na tregon që është më e vlefshme ose që ka karakteristika më të veçanta për të ruajtur, pa ashtu dhe atë që natyra na detyron ku do duhet të ecim më shpejt sepse ka ecur koha e degradimit më shpejt mbi të. Kjo është një listë gjatë e këtyre projekteve, do veçoja në fakt të dytën që është itinerari fishtian, sepse besoj se të gjithë emrat që ju shikoni nga urat apo kishat mund të jenë objekte vërtet që risjellin për komunitetin, patjetër sjellin një rimëkëmbje dhe nga ana po themi e të përditshme së tyre të lidhur me pjesën fetare, por do veçoja itinerarin fishtian sepse është një nga ato projekte që kemi nisur së bashku në fakt edhe me Agjencinë Kombëtare të Planifikimit Territorit, e kemi parë jo thjesht si, po themi mirë përfaqësimi një figurave më të larta shqiptare, po e kemi parë pikrisht të lidhur me komunitetin, me zonat, me ndalesat e vogla të këtij rrugtimi dhe se çfarë mund të sillte ky rrugtim në jetën e këtyre komuniteteve, pra çfarë mund të ndryshoj në një lloj tjetër turizmi të lidhur kësaj radhe me personalitete dhe që prek pikë të ndryshme të territorit tonë. Ky projekt ka mbaruar vitin që shkoi dhe tashmë është në implementim nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Edhe këtu kemi krijuar urë të mira bashkëpunimi, siç thash, për sa kohë buxhetet e ministrisë kanë qenë të përqendruara në projekte madhore dhe kemi bërë të mundur që të kemi partner dhe aleat të ndryshëm edhe në territorin shqiptar. Fillojmë patjetër me pjesën e dytë, po themi, restaurimin e shtëpisë së fishtës, tashmë ajo ka mbaruar, por me muzealizimin e saj dhe me kthimin në një hapësirë vërtet për publikun, kur të merret qasja e parë e informacioneve mbi jetën e fishtës, ashtu si projekti më madhor do të jetë memoriali i fishtës, një hapësirë tashmë që i mungon, një vërtet shtëpia e vjetër e fishtës nuk ekziston më, atë që dimë të gjithë, kemë një pusë me një kryq, rikthen në kohë atë çfarë ishte simbolika e jetesës së tij. Ajo do të kthehet tashmë jo vetëm në një hapësirë muzeale, por mbi të gjitha në një hapësirë dhe rezidencë artistësh. Pra duam që ta rikthejmë atij komuniteti mundësinë e të pasurit sa më shumë të rinjt, pasurit një profil tjetër ku fishta mos jetë thjesht nderuar në ato dy ditët përkujtimore të jetës së tij, por të jetë një konstante e lidhjes së këtyre të rinjve me komunitetin lokal edhe me prurjen e ideve të reja dhe të zhvillimit të kësaj figure, pse jo dhe me artistën ndërkombëtar. Projektet me financim të huaj, kemi veçuar ato të cilat kam pasur pak më tepër impact edhe më tepër, po themi, zhvillim në këto vit që lidhen pa tjetër me tërmetin. Programi You for Culture ka qenë programi
që i ka dhënë shtysën më të madhe, jo vetëm restaurimit, po mëndësisë së re të post-restaurimit. Ajo çfarë bëri që delegacioni europian të mbështeste thirrjen e Ministrisë së Kulturës, thirrjen për ndihmë në javët e para post-tërmet, ishte pikërisht filozofia jo, nuk kërkuam vetëm që të kishim rimëkëmbje, të kishim restaurim, po kërkuam mbi të gjitha që të kishim një mbështetje për atë të cilën ne e quajmë rjetëzimi monumenteve. Dhe rjetëzimi nuk mund të jetë një formulë konstante, nuk mund të jetë një emërusi për bashkët, për gjithasite, po se cili për e tyre dhe duhet të studiohaj dhe duhet të silte fytyrën dhe potencialin e ti më të mirë. Dhe kjo ka bërë që në të gjithë teritorin tashmë të kemi jo vetëm restaurime, hartime, planesh menaxhimi dhe formula të reja, duke u bazuar kryesisht në hapat e parë kemi çuar dhe kemi mbaruar tashmë pjesën e njësër objektesh kulti për të vazhduar me objekte të mëdha, si që janë Muzeu Arkeologjik në Durrës, si që është Kalaja e Lezhës, Kalaja e Bashtovës, Teatri i Kukullave në Tiranë, i cili do të kthehet në një qendër kulturore, në një qendër dialogu në zemrën e sheshit Skënderbe, duke mbajtur gjithmonë funksionin e teatrit që ka pasur ndër vite, por pse jo, jo vetëm një teatr kukullash, po një tjetër hapësirë teatrore për Tiranën, një tjetër hapësirë kinemaje, një tjetër hapësirë për qendër konferencash, duke mos munguar pa tjetër dhe pjesa e muzeu të vetvetes, të gjithë e dim ajo godin ka një histori të vjetër si parlamenti par shqiptar, që dër vite është rënuar paksa ose është harruar në peshën e këti funksionit të ri dhe cilën e duam t'ja kthejmë për sëri kësaj godine. Janë njësër godina, si shtash, cilat vinë me mbështetjen delegacionit europian, ju vetëm për restaurimin dhe rjetëzimin, ku shpesh herë rjetëzimi ka të bëjë dhe me funksionet për shumë të hapsirave për restaurim ose digitalizim, si që është në rastin e aneksit ose fondit të bibliotekës komtare, dhe kjo një tjetër mundësi jo vetëm për rimëkëmbjen e arkivave tonë të librave, por një hapsir tjetër për studimin, për workshopet dhe për mundësit e punësimit të të rinjve në teritor. Si që thash, viti 2022 për ne është pa tjetër viti rimëkëmbjes edhe është viti që besoj se është viti i parë që tregon hapat e duhur të bërë në ekonominë së bukurës. Kështu e kemi quajtur në vitin 2021 strategjinë tonë të kulturës për vizionin 2030. Kemi dashur që të shikojmë në çdo nismë që ne ndërmarrim se cili është impakti ekonomik që sjell kjo nismë, e cilat janë numrat të cilët kthehen në indikatorët tanë për kulturën. Prandaj, ekonomia e së bukurës ka qenë kryefjala e çdo nisme. Besoj se e tregon qartazi viti 2022 që ka filluar kjo rimëkëmbje pas një gjunjëzimi shumë të vështirë pas pandemisë. Kemi pasur 689.000 vizitor vëndazë të huaj, këtu jemi afruar numrave të 2019-ës. Gjithmonë ka qenë rreth 60% e turistëve në sitet trashëgimis kulturore kanë qenë të huaj. Në vitin 2022 kemi pasur 54%, me gjitha të këtë nuk të lexoja si një përqindje negative, sepse gjatë viteve të pandemis, me politikat sociale dhe me ulljen e çmimeve ose me hapjen e siteve falas për gjatë gjithë fundjavave, kemi rritur numrin e turistëve lokal në sitet tona të trashëgimis. Pra kemi filluar të ndryshojmë përqindjen dhe kjo është një element shumë pozitiv, sepse do thotë që kemi rikthyer prap komunitetet tona, ata të cilët jetojnë për rreth këtyre muzeve ose parqeve arkeologjike, tashmë gjithmonë e më tepër po fillojnë të mësohen që kanë një hapësirë për të vizituar. Kemi pasur 239 milion të ardhura nga vizitorët, këto janë të gjitha të ardhura të cilat kalojnë në pjesën e mirëmbajtjes, që i kalojnë drejtorive tona ose qendrave që menaxhojnë ato territore, dhe në muzet kombëtar pa tjetër kemi numrin më të lartë të vizitorve, ku Muzeu Historik Kombëtar pa tjetër mban rekordin, por edhe një numër shumë i madhë në parqet arkeologjike. Ashtu si dhe në institucionet e artit, tashmë rikthimi i asaj hapësire në restaurim, hapësirës munguar të teatrit, operës dhe baletit, pa tjetër që ka sjell një impakt të lartë në numra, një impakt në vizitor, në artën kulturë, në spektator,
Dhe, si që thash, ka pasur projekte të ndryshme për mbështetjen e skenës artistike ose skenës së pavarur, dhe këto kanë sjell një numër të lartë, jo vetëm në institucionet tona kombëtare, por dhe në plot institucionet të tjera në për rrethe, kemi pasur në vëmendje, si që thash, me fondin e teatrit të trinjve, që mbështetjet nga buxheti i shtetit të mos shkojnë tashmë vetëm në institucionet e mëdhaja kombëtare, kryesisht të përqendruara në Tiranë, por të jenë të shpërndara në të gjithë territorin. Do thoja që për vitin 2023 prioritetet është vazhdimi të këtyre nismave të cilët i filluam këtë vit, por nuk janë nisma të cilat kishin një afat një vjeçar, por janë nisma të cilat duhet pa tjetër të finalizohen me numrat me indikator të matshëm në 2025 dhe në 2030. Do të vazhdoj me thirrjen për bonusin e rjetëzimit. Këtë vit kemi alokuar në buxhetin e Ministrisë së Kulturës 50% më shumë buxhet se sa viti që shkoi. Viti që shkoi patjetër ishte viti i parë me studimin e parë të asaj çfarë ne prisnim që do të kishte impakt thirrja. Tashmë jemi më të sigurt për numrat, tash i kemi më shumë indikator mata sepse kemi pasur numrin e aplikuesve, dim akoma më tepër të prekim nevojat e territorit dhe kërkesat e tyre. Ashtu si që të vazhdojmë me projektet të reja për artin hapësira publike, janë 4 projekte që të duhet fillojnë të implementohen këtë vit, nuk hapim thirrjen, kemi pasur një numër të jetë lartë aplikusish, pra kemi tashmë, po themi, një databazë ose një regjistër të mirë prurjesh, të cilat do të fillojnë me kohën të implementohen, dhe do të vazhdojmë me javët e kulturave ndërkombëtare, një nisëm kjo e cila u mirëprit nga partnerët, krijoi rrath të mirë bashkëpunimi dhe që do të vazhdojë me të njëjtin kalendar, pra tashmë dim qartazi të gjitha javët, të gjitha datët e partnerëve tanë, të cilët do të përsëriten çdo vit, kështu që dhe partnerët kanë filluar prej vitit që shkoi që të fillojnë dhe të punojnë për kalendarin dhe për prurjet e reja në territor. Një risi për këtë vit është që në projektet e artit do të veçojmë një buxhet dedikuar për artizanët. Artizanët, e thash edhe për gjatë gjithë paraqitjes së punës së 2022-shit, kanë qenë një element i cili kemi arritur, po themi, të alokojmë pak a shumë në të gjitha nismat që të qojmë për para. Këtë vit, në projektet tona do t'i mbështesim akoma dhe më shumë, vetë shifrat, vetë turizmi, të dhënat që marrim nga turizmi tregojnë që artizanët është një pit stop i rëndësishëm në pjesën e turistëve të huaj. Dhe për ne është patjetër e rëndësishme që ky lloj fenomeni, ky lloj biznesi ose sipërmarrje vogël të jetë mbështetur dhe të mos lihet e abandonuar ose thjesht nën mbrojtjen, po themi, të dhomës së zeve. Kështu që ministria do të dalë me një fond të dedikuar për artizanët dhe patjetër do t'i japim shumë rëndësi atyre punishteve të cilat kanë një teknik, po themi si në rastin e xhubletës, të një diebërie në rrezik humbje me një numër të vogël mjeshtrash ose çirakësh, le t'i quajmë, që cilët punojnë në këto punishte. Bienali e Arkitekturës në Venecia vjen këtë vit me një fond më të madh të dedikuar për shkak edhe sepse për herë të parë Shqipëria ka një hapësirë dhe më të madhe në Bienale. Ka qenë një kërkesë e ka hershme kjo e artistëve ose arkitektëve që kanë marrë pjesë në Bienale për një hapësirë të vogël performuese. Kemi arritur të sigurojmë një hapësirë më të madhe që do të thotë më shumë mundësi për ekspozim, që do të thotë më shumë mundësi independente për të mos qenë bashkë me vende të tjera, apo për të pasur sfidën tonë, po themi për herë të parë të vetëm. Dhe Festivali Folklorik Kombëtar i Gjirokastrës, i munguar për shkak të pandemisë, rikthehet këtë vit në qershor. E kemi menduar si një aktivitet i cili nuk duhet të mbaj tashmë vetëm atë pjesën e folklorit edhe traditës, po themi të gjithë atyre bardhësve dhe të grupeve që kemi në territor, po duam të shtojmë dy elemente tjerë të rëndësishëm. E para që gjatë gjithë javës në Gjirokastër të kemi aktivitete të ndryshme të artizanëve dhe
dhe të grupeve, po themi, jo vetëm folklorike në përgjithë qytetin, duke bërë të mundur që të mbështesim një kalendar jashtë festivalit, një kalendar të gjallë përgjatë gjithë javës dhe përgjatë gjithë ditës, me mundësi të shumta me itinerare të ndryshme të cilat mund lidhen edhe me turizmin natyror. Dhe pjesa e dytë, të kemi një grup që do të jenë gazetar, media, radio, influencer, blogger, të cilët do të ndjekin përgjatë gjithë javës, ashtu si që bërë për gjatë samitit të liderave pak muaj më parë, do të kemi një grup gazetarësh që do të ndjekin edhe do të monitorojnë dhe do të promovojnë të gjithë festivalin, por dhe javën e aktiviteteve për gjatë festivalit. Pra vim me dy risi, por që lidhen ngushtësisht me prioritetet e ministrisë, së qeverisë, edhe nuk janë asnjëherë, po themi, nisma të veçuara, por janë nisma që japin formë njëra tjetrës. Do të mbarojmë tashmë sallën e koncerteve të Universitetit të Arteve, brënda pak muajsh përfundojmë një nga projektet tjera ambicioze dhe kjo e sjell në jetë bashkë me partnerët tanë. TAP në këtë rast është bashkëfinancues me Ministrinë e Kulturës për risjelljen jo vetëm të restaurimit të sallës, por risjelljen në jetë, po themi, të një hapësire të munguar edhe për të performimeve, pra jo vetëm të studentëve, po të një komuniteti më të gjerë në Shqipëri. Piramida, si që theksova, përfundon, edhe ajo në pjesa e restaurimit edhe gjithë pjesës arkitekturës, dhe Parku i Artit në Kinostudio, një nga, po themi, ndoshta projektet më emblematike që lidhen me shumë nga filozofit e zhvillimit të Bashkimit Evropian. Kemi filluar me fondet e Bashkimit Evropian, e vazhdojmë me buxhetin e shtetit dhe gjithmonë më tepër gjen hapësira për donator, sepse është e tillë filozofia e risjelljes në jetë të atij brumit të po themi të vetë identitetit të vendit, ish Kinostudios, pra risjellim idenë e filmit, po punojmë mbi një hapësirë, në një program të ri për një hapësirë të muzeut të filmit në Kinostudio, por ndërkohë mbarojmë këtë vit një hapësirë ekspozuese e munguar pa tjetër për artin pamor, ashtu si që sjellim për të gjithë komunitetin për rreth Kinostudios, një park të ri për komunitetin dhe një park të ri për të gjithë artistët që bëjnë instalacione outdoor. Pra edhe një herë rilidhim bashkë disa nisma, si që është artin hapësira publike, hapësirat për të rinjt, hapësirat për fëmijët. Ju falenderoj, ky ishte prezantimi im, urojt mos ju kem lodhur dhe besoj se do të kemi të mundur që të bashkojmë sfidat tona, të cilat si shtash janë ndërsektorale, ti lidhim për gjatë gjithë 2023-et. Përshëndetje, Angela Celibashi nga Ora News. Doja të pyesja zonjën ministre të turizmit, zonjën Kumbaro, në lidhje me sigurinë në plazhe. Ju përmendët pak më parë që keni menduar që të vendoset edhe të ketë hapësira për ankorimin e mjeteve lundruese. Po a mendoni se kjo do të jetë zgjidhja përfundimtare e sigurisë në plazhe? Kemi folur edhe më herët për rojet bregdetare, por duket se në shumë raste edhe ato nuk kanë dhënë efektin e duhur edhe vendet e rojes bregdetare kanë qenë bosh. Gjithashtu edhe një pyetje për zonjën ministre të kulturës, zonjën Margariti, në lidhje me atë se çfarë do të bëhet me projektin në Durrës, me zonën A, zonën B, por edhe me amfiteatrin. Do të jepen me koncesion dhe a do të preken banorët që jetojnë aty pranë? Faleminderit. Faleminderit. Të sqarojmë një koncept. Pasja e rrujeve bregdetare nuk garanton në asnjë vend të botës çdo lloj problemi dhe incidenti që ndodh. Janë masa që autoriteti shtetror, bashkia apo qeveria që bën bashkëpunimin për administrimin e stacioneve të plazhe merr duke i shtuar ata. Nga ana tjetër, është detyrë jona që të monitorojmë që rojet e plazheve në përputhje me kriteret e VKM-s të jenë prezente, dhe nuk do të thotë që rojet e plazheve janë gjithmonë majkullës. Rojet e plazheve shpeshherë janë territor në plazh, duke mos i identifikuar ndoshta ju si gazetar, si media. Pra, nuk është e thënë që kulla duhet ketë patjetër një njerëz, sepse njeriu mund të jetë në territorin e plazhit. Ajo që mund të them është që të gjitha
parcelat të gjitha kontratat e lidur në vitin 2022, mbi 1200 të tila, nga Agjencia Kontare Bregdetit, kanë pasur të bashkan gjitur marveshen që administratori privat ka pasur me një vrojtues plazhi. Nga në tjetër pranojmë që ka një munges në burimet njërzore, pra kërkesa është më e madhe se sa oferta në treg. Kjo është arsyeja pse këtë vit kemi bërë një bashkëpunim që e finalizojmë në javët në vazhdim, që jo vetëm Federata Kombëtare Vrojtuesve të Plazhit të ofroi mundësi trajnimi dhe ta ushqejë tregun me të tilla kapacitete njerëzore, por imi dhe një bashkëpunim me Urgjencën Kombëtare dhe me Universitetin e Sporteve që të shtohen mundësitë për formimin, kualifikimin e të rinjve që kanë dëshirë të ushtrojnë këtë profesion, me qëllim që t'i përgjigjemi kërkesave në treg. Dhe nga ana tjetër, po i përsa i përket sigurisë në plazhe, kriteri i ri që ne kemi vendosur, që mjetet lundruse turistike që janë skafet, jet skit, e me radhë, të jenë të organizuara, të kontroluara në përstacione me kritere shumë strikte, është një risi që vjen këtë vit në zbatim të ligjit për turizmin detar. Por njësoj si dhe për transportin rrugor, janë shtuar masat në transportin rrugor, por kjo nuk do të thotë që nuk ndodhin më aksidente rrugore, sepse kemi masat, kemi autoritetet, po kemi dhe individet, drejtuesit e mjeteve në rrugë të transportit rrugor, apo në det të transportit turistik detar, të cilët gjithashtu gabojnë. Shtimi i masave dhe shtimi i kontrollit rrit sigurinë, dhe të angazhimi ynë është për të rritur sigurinë në plazhe. Qoftë për sa i përket vrojtuesve detar, qoftë për sa i të plazheve, qoftë për sa i përket kontrollit të mjeteve turistike. Kjo shoqërohet dhe me një punë propaganduese shumë të madhe që nuk mund bëhet vetëm nga ministri apo vetëm nga kryetari i bashkisë, por edhe nga mediat dhe ne ju falenderojmë për këtë bashkëpunim për të ndërgjegjësuar qytetarët dhe plazhistët që fakti që ka një vrojtues detar nuk do të thotë që prindi të heqë përgjegjësinë nga kontrolli i fëmisë vet. Shumë faleminderit. Faleminderit. Për pyetje në fakt dursin e CKP pak në prezantim me pjesën e muzeut arkeologjik, ashtu siç është në të vërtetë, ka edhe pjesë të tjera të cilat janë në përfundim e sipër, siç është Torre Veneciane, janë hapësira të rikthyera, po themi në rastin e Torres e rikthyer qytetit, që vinë pjesë e një projekti më të madh që ka të bëjë me planin e menaxhimit të gjithë zonës arkeologjike. E lidhur kjo me një tjetër marrëveshje apo themi studim që është zona TID në Durrës, që nuk është asgjë tjetër përveç se zonat ashtu siç kemi parë në qafën e pazarit në Gjirokastër ose në pazarin e Krujës, në pazarin e Korçës, në pazarin e Tiranës. Kemi parë mundësinë e lidhjes aspektit historik të restaurimit dhe të rijetëzimit me një lloj funksioni ekonomik për zhvillimin lokal. Këtë po bëjmë dhe në Durrës, kemi tashmë një proces të mbaruar përsa i përket projektit të zbatimit të zonës TID Durrës, i gjithë bulevardi Epidam është studiuar për pjesën e restaurimit dhe pjesën e rikualifikimit, po themi të gjithë ansamblit të fasadave dhe të shëtitores së re, ashtu siç kemi lidhur këtë hapësirë me studimin e portit të ri në Durrës dhe me studimin e amfiteatrit. Amfiteatri i Durrësit është patjetër një projekt ambicios, është një projekt i cili nuk sjell vetëm në vëmendje potencialin e lartë arkeologjik pra të studimit, po themi, nëpërmjet arkeologëve, por krijimin e një muzeu në qellë të hapur, edhe të një muzeu ku dhe pjesa kërkimore, po themi arkeologëve, mund të kthehet fare mirë në një mundësi turizmi, siç e quajtë edhe gjatë prezantimit, një turizëm akademik. Në gjykimin ton është një lloj tjetër turizmi që i mungon vendit, pra qendresa e gjatë e profesionistëve të huaj që së bashku me profesionistët ose me studentët shqiptar zhvillojnë projektet edhe punën e tyre në territor. Amfiteatri, besoj se jemi të gjithë të vetëdijshëm e kemi thënë prej vitesh që banesat të cilat ndodhen brenda amfiteatrit janë një cënim, po themi, i një imazhi shumë
më prestigjioze ata i saj shtrese të historisë. Ne kemi studiuar të gjithë pjesën e rikualifikimit të amfiteatrit e filluam më një herë pas tërmetit, pikërisht sepse pam që një sër prej këtyre godinash së mos ato që ndodheshin në pjesën më afër amfiteatrit, patën dëme jo të vogla, kështu që ndryshe nga procesi i rindërtimit në të gjithë territorin që ndoqi iterin e vet për ridhënien e një banese banorëve të ndëmtuar, rasti i amfiteatrit pati një studim shumë të gjatë sepse ishte i vetmi rast në territorin e Shqipërisë ku ndërthurëshin kaq ngushtë një zonë arkeologjike me një qendër ta quajmë historike edhe pse në titull nuk është e tillë në legjislacion dhe me pjesën e rindërtimit. Prandaj kemi hartuar projekte së bashku me Institutin Kombëtar të Trashëgimisë, së bashku me grupin e projektuesve, të lidhur angusht jo vetëm me rindërtimin në vend të një objekti, por shpeshherë duke parë atë të lidhur me, siç thash, me pjesën tid dhe me një rikualifikim të gjithë zonës së amfiteatrit. Ne të kalojmë pikërisht të ditë një studim i bërë për qasjen e re në amfiteatr, lidhjen nëpërmjet disa hyrjeve dhe në planin e menaxhimit është i specifikuar, gjithmonë planet e menaxhimit kanë të specifikuar pjesën e modelit më të suksesshëm për menaxhimin e sajtit, nuk kemi asnjë koncesion, këto besoj se janë të dhëna të mbledhura në për shkrime mediatike pa lexuar përmbajtjen e planit, sepse plani vetë vënë theks që Ministria Kulturës në përmjet qëndrës muzeore Durrës që menaxhon amfiteatrin, muzeun arkeologjik Torren Veneciane, ose në përmjet drejtorive rajonale, ka mundësin që të zhvilloj akoma dhe më tepër pjesët artistike, pra pjesën muzeale të këtij muzeu në qellë të hapur dhe këshillon që atë që ligji ja jep si mundësi organeve të vetë ministrisë të krijojnë fondacione për të pasur një, po themi, një qasje më të zhdërvjellët me atë që është pjesa e donatorve ose e performancave artistike, që shpeshherë jo se nuk ndodhin, por duke ndodhur nëpërmjet buxheteve të shtetit, mund të kenë një diapazon më të gjerë, po themi, kohor. Kështu që kjo është ajo të cilën ne po mundojmë të sjellim në Durrës, të sjellim një model të ri vetë menaxhimi të siteve tona, nuk ka asnjë koncesion edhe patjetër që çdo donator, ashtu siç kanë qenë deri më tani delegacioni evropian, siç ka qenë fondi Prince Klausit, fondi i ambasadorit amerikan, të gjithë këto janë donator, të cilët kanë shërbyer në rimëkëmbjen e Durrësit post-tërmet, por asnjëri prej këtyre nuk është pjesë asnjë koncesioni në territorin e Durrësit. Përshëndetje, Malvina Tare nga Dritare Televizion, një pyetje për zonjën ministren e Turizmit. Padyshim shifrat e treguan të gjithë punën e madhe që është bërë nga Ministria e Turizmit për sezonin turistik 2022, por pyetja është, a do të jetë turizmi shtylla kryesore që do të gjenerojë të ardhurat dhe ekonominë për 2023-in? Faleminderit për pyetjen. Trendi prirja që është krijuar nga 2019 deri në 2022-shin me gjithë gropën që krijoi 2020 flasin që është dega ekonomisë që po shkon më në rritje. Nga ana tjetër fakti që buqësia gjithashtu një pjesë të aktivitetit vet nuk i ka thjesht për qëllime tregtimi të produkteve bujqësore, por e po e vën në funksion të sektorit turistik, tregon se si po i bashkohet. Fakti, ashtu si kë u shpjegua pak më parë dhe nga Ministria Kulturës, që sektorit trashëgimisë kulturore, nëse ju kujtohet, vite më parë kemi dalë me një slogan që shumë të rëndësishëm për qeverinë shqiptare, trashëgimia motor zhvillimi. Të gjitha qendrat historike praktikisht nuk janë thjesht ruajtje trashëgimisë kulturore, por janë ekonomi në zhvillim të komunitetit, po dhe sidomos të një sektori turistik. Nëse sot fal agroturizmit, fal turizmit kulturor, fal turizmit natyror, rritet në shifrat në destinacione që më përpara ishin thjesht destinacione ku banohej, por që nuk vizitoheshin, sepse nuk të rishnin për qëllime turistike, tregon praktikisht që shumë sektor të tjerë
të jetës apo të ekonomisë, po orientohen nga e që është prioriteti jonë. Dhe kjo është komparalel dhe me investimet që bëjmë. Të gjitha investimet infrastrukturore në pjesën e tyre më të madhe ka një destinacion në funksion të turizmit. Nëse aeroporti i Tiranës e mbylli vitin me përpunimin e mbi 5.2 milion pasagjerve, që është një shifër rekord në raport me frymë popullsie edhe në rang ndërkombëtar, nëse Shqipëria arriti të rikuperoj dhe organizata botërore e turizmit nga nxorin arankoi të parët në botë, sado që mund të duket pak kështu egzageruar si shifër, si thënie, por për frymë popullsie dhe për rikuperimin që ne patëm krahasuar me vitin 2019, na nxori të parët për performancën më të mirë për prurjet turizmin e huaj që ka ardhur. Pra të gjitha këto përputhen në atë që është po t'i thëja gjitha bashkë, është përgjigje e pyetjes tuaj, po, turizmi është sektori kryesor i ekonomisë, përderisa edhe investime si rruga e Arbrit, që duket sikur janë destinacione apo infrastruktur vetëm në shërbim të komunitetit, në fakt krijon një destinacion të ri turistik, se një ndër zonat më interesante, por të paqënjohura për potencialin e vet turistik që është Dibra, praktikisht e sjell më një orë gjysmë larg Tiranës, gjë që ishte e paimagjinueshme vetëm 2 vite më parë. Pa folur këtu për rrugën e për tunelin e Llogaras, që do të krijojë një tjetër oksigjen, pa folur për rrugën Kardiç-Delvin, pa folur për rrugën e Lumit Vlorës, e kështu me radhë, apo akset e reja që po ndërtohen, siç është Thuman Kashar, që është një tjetër nga ato akset që i shërben turizmit. Jo vetëm kaq, edhe Drejtoria e Përgjithshme Transportit, sapo ka vënë në përdorim një tjetër sistem digital që është e-ticket, që është biletaria elektronike me radhë, janë të gjitha enë komunikuese të cilat oksigjenojnë sektorin që ne kemi më të rëndësishëm, turizmin. Përshëndetje zonja ministre, Valbona Lile nga televizioni MCN. Ditën e djeshme, opozita, më konkretisht Partia e Lirisë, publikoi një investigim të kryer në inceneratorin e Tiranës, ku në vend të trajtimit të mbetjeve bëhej vetëm faza e kapsulimit. Cili është komenti juaj në lidhje me këtë? E para, unë nuk kam folë në njëherë për projektin e finalizuar të inceneratorit në Tiranë. Është një sektor i cili është në proces e sipër, në ndjekje nga bashkia e Tiranës, kështu që nuk kam asnjë koment për të bërë, sepse nuk e gjej në përputhje me realitetin. Përshëndetje, Katerina Kule nga televizioni Fax News, kam një pyetje drejtuar Ministres së Kulturës. Një nga temat më të nxehta të 2022-shit ka qenë patjetër çështja e Butrintit, një nga çështjet më të diskutuara dhe një nga çështjet më të nxehta, ndërkohë nuk e pam në prioritetet e vitit 2023. Si do të jetë ecuria? Edhe një herë faleminderit, nuk e preka në prezantimin e gjatë Butrinti, njëse nuk është prioritet, por sepse tashmë është futur në një proces të mirë menduar, të hapave të cilët kanë filluar të marrin formë, vetë projekti, po themi, marrveshja e administrimit të parkut menaxhimit të Butrintit ka dy halka kryesore të vendosura si objektiva për fundin e 2022-shit, që ishin shpallja e konkursit ndërkombëtar për qendrën e vizitorëve të Butrintit dhe shpallja po ashtu e thirrjes ndërkombëtare për drejtorin e ri ekzekutiv të këtij fondacioni. Qendra e vizitorëve të Butrintit tashmë i ka 4 finalistët e saj. Kemi pasur dhe këtu, kemi pasur një numër shumë të lartë aplikuesish, kanë qenë pothuajse 40 studio nga më të njohurat në gjithë botën, nga të 5 kontinentet. 4 finalistët do të garojnë për këtë projekt të ri ambicioz, i cili vjen si një projekt ku patjetër pjesa e carbon free ose carbon neutral, të paktën, është një nga thirrjet kryesore, lidhja me peizazhin dhe patjetër rikthimi i një pjesë të munguar shërbimesh që lidhen jo vetëm me vizitorin, por në gjykimin ton edhe të komunitetit që jeton për rreth. Do të ketë hapësira të dedikuara për artizanët, të cilët nuk do duhet të vinë edhe të mund të japin produktet e tyre vetëm gjatë sezonit turistik, por të kenë një hapësirë të vazhdueshme, ashtu që të bëhet lidhja dhe me gjithë territorin për rreth, pra është një projekt i cili me kalimin e muajve do të fillojë dhe të definohet edhe për gjithë lidhjen që do të ketë me parkun e madh kombëtar dhe me komunitetet për rreth. Drejtori ekzekutiv është hall kyçe organizative,
Dhe këtu kemi përfunduar, kemi arritur në fazën finale, kemi dy profile të cilët po do të gjykohen, po themi tashmë së afërmi. Janari do të jetë një muaj i rëndësishëm për marrjen e këtyre vendimeve dhe për fillimin e hapave konkret. Për sa i përket zhurmës së bërë për Butrintin, un kam qenë gjithmonë falënderuese për çdo edhe për çdo element zhurmshëm mediatik që është hedhur mbi Butrintin, sepse në fund të fundit ka dhënë vëmendjen këtij projekti tonë, patjetër që do të ishte një projekt që mund të vinte me debate, sepse flasim për të parë për ndryshimin e mendjes në menaxhimin e siteve tona, por po flasim për një sit UNESCO dhe nuk kemi nguruar që të marrim patjetër eksperiencat e kolegëve tanë dhe të parqeve tjera për të ridhën pikërisht një shërbim që flet me gjuhën ndërkombëtare edhe që jep një dinjitet disa herë të munguar siteve tona. Kështu që le të vi çfarë do lloj zhurme, fatkeqësisht nga të paktat herë që edhe vetë sektori i kulturës futet në zhurmat për debatin politik, për qëllime politike, po për sa kohë kjo kthen vëmendjen në çështjet e kulturës, ne jemi më së miri njohur, sepse ja ku jemi këtu bashkë që arrim edhe të ndajmë bashkë prioritetet, sfidat edhe ambicjet për parkun. Përshëndetje, Egle Demale nga Syri Televizion, zonja ministre, zonja Elva Margariti, kam disa pyetje për ju. Së pari, në listën e prioriteteve të vitit 2023 nuk shoh të përfshirë urën e Zogut. Ne kemi ngritur disa herë si problematik, ura është në rrezik shembjeje. Nuk e pash gjithashtu të listuar edhe tek buxheti i shtetit sa i përket objekteve të kultit e monumenteve të rrezikuara. Zonja ministra, ju keni thonë që do ngrihet një komision ndërinstitucional për urën e Zogut, do ketë ekspert në terren. Do ketë dhe një projekt gjithashtu, duhet të di në çfarë procesesh jemi deri më tani, sa do tjetë buxheti, me qënë sa nuk e kemi edhe pjesë të listës prioriteteve për vitin 2023, dhe kur do filloj dhe njerë implementimin në teren? Çfarë po ndodh? Ka pas vëzhgime, kohët e fundit në urën e Zogut, si është gjendja, si paraqitet, nga komunikimet tuaja me ekspertët? Nuk është se mungon në prioritetet e ministrisë, por si që kam theksuar jo pak herë, ura e Zogut është një projekt kompleks inxhinierik, i cili nuk i përket vetëm Ministrisë së Kulturës. Tashmë ne në dialogim edhe me emergjenca civile, edhe me pjesën e agjencisë rrugore shqiptare, me Ministrinë e Infrastrukturës për akuresisht, ashtu si dhe me Ministrinë e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural për pjesën e ndërhyrjeve në kanalet ujitse vaditse, kemi filluar së bashku me Institutin Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore, kemi përcaktuar emrat e ekspertëve që do të hartojnë të projekt. Nuk ka qenë momenti ideal për të patur një, po themi, një sondazh ose një lumtim në terren për gjendjen në mënyrën më të mirë të mundshme, koha nuk e lejon një gjë të tillë. Megjithatë, nga çfarë informacionesh kemi edhe nga inxhinierët, sidomos inxhinierët konstruktiv të konstruksioneve metalike, ka një spërdedhje të njërës prej këmbës së urës. Ne nuk mund të përcaktojmë një buxhet përsa ko projekti nuk është hartuar, prandaj nuk mund të paraqesim në Ministrinë e Financave si një buxhet të dedikuar për urën e Zogut, dhe nuk është një projekt i cili mund të hartohet vetëm nga Ministria Kulturës. Si e tillë, do të jetë diçka të ndjekit të gjithë iterin e saj. Uroj që gjatë muajit janar të kemi mundësinë që të kemi informacione, po themi sondazhe ose ulumtime direkte nga rilevusit në teren, pa tjetër pa vënë rrezik jetën e askujt që duhet të çojë përpara këtë projekt. Shteva 3 janarit e me gjithato nuk kemi një thirrje të hapur për projektet për vitin 2023. Vitet e tjera keni proceduar në mënyrë të tillë që thirrja për projektet është hapur në përgjithësi në muajin dhjetor të vitit. Në këtë vit duhet përkonte me 2022, apo jo? Akoma nuk janë hapur këto thirrje, kur do hapen thirrjet për projektet, sa do tjetë buxheti për mbështetjen, edhe si ndikon kjo zonja ministra në veprimtarinë e artistëve?
Atëherë ne duke vazhduar dhe nismat e vitit 2022, siç është fondi i teatrit të rinjve, siç është fondi muzikor për kompozitorët të rinj Çezadea, do të vazhdojmë të rihapim këto thirrje edhe për vitin 2023 dhe këtë do ta bëjmë në javën e vijim. Ashtu siç do të vazhdojmë me thirrjen e re të artizanëve, të gjitha këto janë copza po themi të projekteve artistike, pra i kemi ristrukturuar duke ju bashkuar edhe filozofive të reja të politikave të ministris, por të bitë gjitha duke bashkuar nevojës dhe thires në teren. Së bashku me Ministren e Turizmit dhe Mjedisit, kemi përcaktuar disa objektiva të reja që lidhen me festivalet ose me mbështetje në panajireve që do duhet të zhvillojnë për gjatë gjithë sezonit turistik. Pra këtë vit, thirrja për projektet artistike dhe për mbështetjen, siç thashmë, dhe me një shtyllë të posaçme për artizanët, do të vijë koordinuar për të pasur brenda fillimit të sezonit artistik, sezonit turistik kulturor, për të pasur një kalendar të bashk koordinuar nëpërmjet dy ministrive dhe entiteteve të tjera, siç është edhe rasti i pushtetit lokal, pra së bashku me bashkitë do të punojmë për një kalendar të ri. Prandaj dhe thirrja e ministrit nuk është shpejtuar për të hartuar së bashku këtë filozofi, për të hartuar së bashku të gjitha shtyllat dhe për të ndarë pikë pari thirrjet e reja ose ato që janë në vazhdim të 22-shit, teatrit, muzika edhe artizanët. Biblioteka Kombëtare në fakt e qënë prioriteti juaj që nga mandati, që ku marët mandatin për që në krye të Ministrisë të Kulturës. Po me gjitha të librat, për i kosh, sidomos, po themi, tre vjeçarin e fundit, vazhdojnë të qëndrojnë në një gjëndjet papërshtachme, në kushtet papërshtachme. Unë pash në listën e prioriteteve Bibliotekën Kombëtare dhe i kushtoj një rëndësi e mi gjitha të sa i përket projektit, zonja ministra, kur do të prezentohet ai, sa do të jetë buxheti, edhe kur do të jetë funksional për librat edhe për zhvendosjen e gjithë asaj pasurie të vyer kulturore. Projekti i Ministrisë Kulturës për hartimin e polit të ri kulturor, Bibliotekë Kombëtare, Qendër Kombëtare e Kulturës për Fëmijë ka filluar prej kohësh. Hapin e partë, realizimit të këtij polit të ri kulturor ka. Unë kam dhe një pyetje, është për interes të publikut edhe të qytetarëve. Ta ti përgjigjem kësaj pyetje apo keni interes apo jo? Projekti për polin e ri kulturor ka filluar tashmë dhe po implementohet, për sa kohë ka filluar implementimi i projektit të Qendrës Kombëtare të Kulturës për Fëmijë, që është objekti i dytë, po themi, në këtë pol. Objekti tjetër është Biblioteka Kombëtare, e cila jo për arsye që lidhen me buxhetin e shtetit ose me mos respektimin e prioriteteve të ministrisë nuk ka shkuar përpara, po sepse ka pasur një bivendosje, po themi të një çështje gjyqësore. Besoj se nëse e keni ndjekur lajmet kohë më parë, ne kemi vënë dritë mbi faktin e një vendimi gjyqësor i marrë në mënyrë shumë arbitrare për rikthimin të një pjese të një prone shtet pretenduesve privat, një gjykim i dhënë në tavolinë pa prezencën e palëve, që sjell një bllokim patjetër administrativ ligjor në pjesën ku do duhet të zhvillohej Biblioteka Kombëtare. Nuk e kemi ndalur ambicien tonë për të realizuar këtë pol të ri kulturor, kemi vazhduar me hapat për Qendrën Kombëtare të Kulturës së Fëmijës, cila nuk ka këtë mbivendosje ose pengesë gjyqësore administrative ligjore, quajmë si duam. Prandaj ne kemi filluar hartimin e polit tonë. E kemi filluar projektin e ideuar së bashku me Bashkinë e Tiranës, së bashku me Agjencinë Kombëtare Planifikimit të Territorit, e patjetër që do të jemi në pritje të gjithë përfundimit të procesit gjyqësor për të mund të filluar dhe hapat e tjerë të investimit në një hapësirë për Bibliotekën Kombëtare. Ashtu sikundër nuk kemi ndalur me të gjithë pjesën e restaurimit të fondit aneksit Bibliotekës Kombëtare, i cili vjen tashmë si një hapësirë jo vetëm ruajtëse, po dhe një hapësirë konsultimit të rinjve, hapësirë me lidhur ngushtësisht dhe me restaurimin, digitalizimin, në ndihmë nga fondi i delegacionit europian EU for Culture, dhe
Kur të hapen dyert e kësaj hapësire, do të shikoni që në të vërtet biblioteka, për gjatë gjithë pandemis, ka arritur që të bëjë një digitalizim të një pjesë të madhe të arkivës të fondit të saj. Kjo për t'ja vënë gjithmonë në konsulencë ose për ta përdorur nga të gjitha ata të rinj ose studiues kësaj radhe dhe në hapësirën e re. Pra shtojmë një hapësirë për librin, bibliotekës kombëtare, nuk është vetëm biblioteka qendrore, e cila në fakt tani hyn në fazën e implementimit edhe të fondit rikacionit europian për të gjithë arkivin e ri sipas standardeve bashkohore në pjesën e nëntokës së bibliotekës. Cirku kombëtar prej kohësh nuk ka një hapësirë për të zhvilluar veprimtarinë, përkatësisht gjatë festave, gjithë aktorët kanë dalë në terren, përkatësisht në rrugë, për të zhvilluar akrobacit edhe veprimtarinë e tyre. Do të ketë një hapësirë për veprimtarinë e cirkut kombëtar? A keni ju një projekt? Do të ngrihet, po them kështu, një ambient për të zhvilluar gjithë aktivitetin e tyre? Ne kemi ndërkohë kemi vazhduar në territor lëvizjen, po themi të cirkut, e lidhur kjo patjetër edhe me politikat e ministrisë edhe pse e lidhur edhe me një problematik të vetë institucionit. Ashtu siç kemi bërë dhe me teatro, të cilët lëvizin, shëtisin në për territor, në pamundësinë të pasurit një hapësirë performuese, cirku ka qenë në lëvizje, ka qenë në shëtitje dhe është bashkuar aktiviteteve të ndryshme, siç është bashkuar javet kulturave ndërkombëtare apo teatrove apo qendrës kombëtare të kulturës për fëmijë, teatrit të kukullave në territor. Ne bashkë me Bashkinë e Tiranës po studiojmë në planin rregullues të Tiranës hapësirat, polet e reja, të cilat mund të zhvillohen duke pasur jo si një element të veçuar të braktisur, po pjesë një sinergjie të re. E kemi bërë këtë studim bashkë me disa nga zonat e rindërtimit, do duhet të kalojmë në një vendimarrje së bashku me Bashkinë e Tiranës. Ndërkohë Ministria e Kulturës ka filluar punën për hartimin e programit të kësaj hapësire, një program edhe një hapësire dedikuar, patjetër që pastaj do të sjellin edhe një identifikim, po themi, të një buxhete. Prandaj jemi në këto hapa të parë, ndërkohë cirku i Tiranës ka identifikuar një hapësirë ku do mund të vazhdoj dhe të ushtroj, po themi, aktivitetin. Jemi në kontraktim për të marrë këtë hapësirë me qira për një periudhë të shkurtër, për sa kohë, sidomos në këtë periudhë të vështirë, po themi, të kushteve atmosferike, cirku nuk do ta kishte të mundë të performonte në hapësira të hapura. Përshëndetje, Leontina Nika nga ABC News. Tek sa shoh prioritetet dhe synimet, vëm re një institucionet kulturore në rekonstruksion. Dhe nga ana tjetër, një interes shumë i madh për të bërë shfaqje artistike. Sa do vështirësoj në këtë aspekt, le të themi, skenat që janë të gjitha në rekonstruksion, për të realizuar edhe synimet që keni. Do ndalosh edhe tek një pyetje tjetër që ka të bëjë me Muzeun Historik Kombëtar. Ju keni prezantuar një projekt rikualifikimi, rikonceptimi të linjës, por në të njëjtën kohë aty ruhet dhe fondi Galerisë Kombëtare të Arteve, çka është pikërisht edhe duke u në rikonstruksion. Ku është projekti i galerisë, në që fazë është, dhe do nisë si vjetë Muzeu Historik Kombëtar dhe është menduar një plan, le të themi, evakuimi i artefakteve të galerisë dhe të muzeu dhe ku do i qoni në qofë se do filloj rekonstruksione. Faleminderit, se gjithmonë në fakt ndalemi në punë të mira, pa tjetër kanë tjera të shumë të është një lajmë i mirë, por që në të përdiqmen tonë të administratës edhe të performancës ka jo pak problematika. Pa tjetër një munges hapsira jo që sjell një kantier, për te i faktit që sjell një mundësi zhvillime. Dhe jemi në këtë vështirësi të ambicjes son, do thoja, sepse kemi aktualisht dhe Muzeun e Arteve të Bukura, pra Galerinë Kombëtare të Arteve, e kemi pa shtëpinë e saj, ndryshe nga Teatri Operës nuk është e mundur që gjatë një periudhe rekonstruksioni kjo galeri të ketë hapësirat e saj ekspozuese, megjithëse ne për këtë vit po vendosim një buxhet të caktuar për një galeri itinerante shëtitëse, patjetër një koleksion të vogël, i cili po hartohet me idenë e edukimit përmes kulturës, pra duam të sjellim një ekspozitë që të shëtisin në për qytete të ndryshme të Shqipërisë, ku tregohet edhe një proces restaurimi i objekteve, edhe të një historiku, po themi, të këtij
koleksioni, kryesisht drejtuar të rinjve ose fëmijëve. Ndërkohë, është e vërtetë siç thatë ju që ka kaluar pjesa e Galerisë Kombëtare të Arteve ruhet sepse janë kushtet e tilla të ruajtjes së të sigurisë në Muzeun Historik Kombëtar. Nuk ka përplasje të kove të dy projektve, pra në momentin që Muzeu i Arteve të Bukura do t'jetë implementuar, do të kemi mundësin që të kalojmë fondin që aktualisht ndodhet në muze, ta kalojmë, që ndodhet në Muzeun Historik, ta kalojmë në Muzeun e Ri të Arteve të Bukura. Hapësira që kemi në dispozicion në Muzeun Historik Kombëtar nuk është vetëm për magazinim, por kemi dhe një hapësirë restaurimi, ku tashmë do të fillojmë edhe me mbështetjen që kemi nga Delegacioni Europian dhe nga programi You for Culture, do të kemi dhe pajisjet e laboratorit për restaurim dhe digitalizim të fondit. Këto janë dy elementet kryesor, digitalizimi dhe restaurimi, që janë puna konkrete që do të bëj galeria në këtë periudhë, po themi, që nuk e ka të mundur pjesën e ekspozimit. Digitalizimi kryet në qendrën e digitalizimit pranë Ministrisë së Kulturës, një laborator i ri, ndërsa restaurimi jemi ende në fazën jo me pajisje digitale, po themi. Ndërkohë, Muzeu Historik Kombëtar ka projektin të filluar, tashmë ju keni qenë në konsultimin publik të idesë së parë që kishim për Muzeun Historik Kombëtar, dhe kjo vjen në kuadër të programit You for Culture, pra është Delegacioni Europian dhe ekzekutusi UNOPS që çojnë përpara këtë nisëm, pa tjetër në kujdesin mbikëqyrjen e Ministrisë së Kulturës, dhe më vjen mirë që ndaj edhe një herë idenë e studios edhe të grupit i cili përbëhet, jo vetëm nga arkitekt, por nga studiues të fushave të ndryshme, që sjell risin e tre shtyllave kryesore, po themi, për zhvillimin e ekspozitave që lidhen me etnografin, me arkeologjin, por dhe me gjuhën. Për herë të parë, fillojmë dhe flasim për hapësira të dedikuara të gjuhës shqipe si një element muzeal. Dhe të gjitha këto hapësira kanë të përbashkët gjithmonë hapësirën për të rinjtë dhe të fëmijët, pra edukimi përmes kulturës për ta kthyer në një element tjetër, jo thjesht në një element vizitash logjistike nga shkollat e ndryshme në objektet e artit dhe kulturës, por do ka kthyer në hapësira ekspozuese. Muzeu Historik do të ketë hapësira ekspozuese të përhershme dhe të përkohshme. Numri është pothuajse i afërt, sepse duam që të ketë një numër të lartë hapësirash të përkohshme, që të mund të sjellim sa më tepër vizitor, të cilët edhe pse e kanë vizituar një herë muzeun në një periudhë, po themi pas 3 ose 4 muajsh, të kenë përsëri nevojën, dëshirën apo kureshtjen për ta rivizituar muzeun. Kjo është qasja cilën vendet të ndryshme të botës po e sjellin, sidomos edhe pas pandemisë, kur kemi kuptuar që edhe elementi digital mund të shërbejë për një vizitë, pra një virtual tour ose një eksperiencë imersive, një hapësirë e re, mund të shërbejë për vizitor të shumë në territor, ashtu siç mund të shërbejë edhe në websajtin e ri për të pasur këtë pjesë, po themi, e afrimit e kureshtjes më të madhe drejt ekspozitës. Okej. Okay. Shumë faleminderit të gjithëve. Faleminderit për vëmendjen dhe për durimin. Tregoi që kishte interes.